Përshëndetje, mirë se keni ardhë virtualisht në Innovation Center of Kosovo. Sot e kemi aktiviteti për mbyllës të programit Smart Home Lab, i cili është një program gati një vjeqar i zbatuar nga Innovation Center of Kosovo në bashkëpunim me autonomin dhe me përkraje të qeverisë federale gjermane dhe GES Kosovo. Sot do të kemi dy ngjarje, brenda një ngjarje, do të kemi ceremoninë e certifikimit të studentëve, të cilët kanë qenë pjesëtar ose pjesëmarrës në programin e trajnimeve në kuadër të programit Smart Home Lab, dhe më njëherë pas përfundimit të kësaj ceremonie do të vazhdojmë me konferencën e parë, edicionin e parë, që është rezultati i punës së studentëve të Smart Home Lab dhe inxhinierëve nga Gjermania, Milaimit dhe Lulit dhe Plotjerëve, me konferencë dhe me panele të cilat janë të publikuar edhe në faqen tonë Facebook dhe rrjetet tjera sociale. Përpara se me vazhdu me këtë ceremoni, unë e kisha pas qef me ftu drejtorin ekzekutiv të ICK-s, zotin Uranik Begu, për një fjalë rasti në hapje të këtyre dy aktiviteteve, dy në një. Uranik? Mirë se keni ardhë krejt, është një knasi e veçantë sot me qenë bashkë me ju në këtë përmbyllet një aktiviteti që ka nisë prej Milaimit dhe Lulit shumë ko, ma përpar dy persona cilët ka shumë i kanë dhonë komunitetit, edhe një falënderim i veçantë për juve, dyve cilët nështa këtë vit keni punu në kushte mjaft të randa për shkak pandemisë dhe prej Gjermanisë një mundu me qenë ofër studentëve dhe komunitetit tri. Po ashtu një falënderim për Gjelalin, i cili pa cilin dhe gizin veçantimir për Gjelali si një udhëtës i projektit e ka bot mund shumë këtë bashkëpunim. Sot në fakt e lexova një artikull ku tregon që Serbia, Malizia dhe Maqedonia udhëheqin rajon për nga brain gain, do me thonë këthimi i trunit. Shpesher kërë rajon i unë fletë për ikje në trunit dhe shumë pak flasim për këthimin e trunit, për ata ekspert që cilë t'i kemi në diaspor, për ata student cilë studiojë njash dhe këthejë në Kosovë, e këj program mas mirë e karakterizën ato se qka mundët me bo komunitetë yjën bashkë me pjesën tonë ose profesionistët që i kemi në diaspor, me që anti në Evropë dhe në Amerikë. Pra ndaj, kurërzimin i këti programi dhe aktiviteti sot shumë me të vërtet jep knatësi, me pasë pa këtë bashkëpunim, këj vend nuk ka zhvillim, nuk do të ketë prosperitet, veç anti nuk do të tardhme përgjithshme për ekonomin dhe veç anti për rinin tonë. Kështu që një falënderim shumë i madhë dhe ju e një aplauz për krejt ata që e kanë mundësu. Sa i përket ICK-s, na kemi hi pak si pahirin projekt, momente kër projekti ka qenë pak të qalu, përshka natyres që din mi pas Kosova dhe partnert, mirë po me shumë knatësi, pa eziteme kemi mirë këprit, përshka këse misioni jënë si platformë e trimve, e inovacionit, e ndërmarsis, pikrish përkën me misionin e vetë aktivitetit edhe këti projekti, dhe me shumë knatësi e kemi pranu ftesën që na është bo me qemi partnerë dhe kemi facilitu pjesën tonë në aspektin teknik, bilem atë sa kemi pas mundësi edhe me promovu aktivitetin. Unë uroj që kjo aktivitet jo vetëm prej aspektit të këti programi, mirë po edhe për elementeve tjera me ushtu, mu pasunu, qoftë me ekspert tjerë të fushave ndryshme, po qoftë edhe me student të programeve. Sa i përket temës, besoj që është një temë mjaft interesant, sot shpendi e tha është, jënë dy aktivitete më në një është, ceremonia e certifikimit cila për cilën ju urej gjithë juve që keni marë pjesë edhe keni punun këtë drejtim, edhe konferenca apart cila burën prej vetë studentve, pra ndaj besoj që një punë e madhe kërërzohet me vullnetin tuj, me dëshiren edhe inisiativën e juj që me shty këtë agendë për para. Edhe unë shpeshë të thëmë, smart home apo smart cities nuk mundën me qenë for dumb people. Kështu që ju si smart people që jeni edhe ftyra e ndryshme e Kosovës me vlerën që e bini, besojeni ata që duni me shty këtë agendë për para. Në fund ditës teknologjia ka rolin e vetë edhe kjo pjesë e teknologjisë e ka për qëllim që me lecu jetën e qytetarve dhe me kriju një mirëqenje për gjithë ata qytetarë edhe besoj që ku ma mirë se në Kosovë mundëmi me përdor teknologjinë me përmirësu shërbimet edhe produktet cilat i u vendosën qytetarve të Kosovës në shërbim. Pra ndaj unë pas gjatë shumë, edhe njëherë falënderit gjithve, falënderit Milaim, Ljol, Gjelal edhe stafit i ICK-s në veçanti për krejt këtë angazhim. Sot e kemi edhe një ditëlindje,
Kështu që kishim dashur me shfrytëzu rastin me uru Rilindje ditëlindjen. Rilindje është një kolegë jone i cili për sa vite është me neve, kështu që çera duhet me pas moment edhe tjetë, po me të sfishtë a bën. Kështu që me fry bile me fry, nuk e dinë ashta jemi Ramazan, po. Urime le të komand. Isha Rilindje është një prej kolegëve tonë i cili ka ardhë pikaçanikut shumë i ri edhe tash është një për fotografëve më të mirë, kështu që kreativiteti edhe energjia atrive me të vërtet na bojnë muni shumë krenor. Edhe njëherë falënderit gjithë, Gjelal kësha pas që me të ftu nështë ta për një fjallë rasti, me vish me përshëndet edhe përshtypjet e juja, na kshënderu edhe masi me dalë të pjesa e rëndësishme. Falënderit, tonë një këshumë. U tha shumë prej shpendit dhe uranikut lidhër me temën, lidhër me trajnimin, unë pak isha koncentru te mbështetja që Gizi si organizatë gjermane që punën e ngarkuar nga qeveria gjermane dhe me thonë i bën ekspertizës ose sjeles e ekspertizës diasporës në vendet e origjinës. Konkretisht e kemi programin Migrimi dhe Diaspora i cili e mbështet, si me thonë, transferin e njohurive që diaspora joni ka fitu në Gjermani për zhvillimin e vendit origjinës në rasin tonë Kosovës. Është, i kemi disa komponenta cilat e mundësojnë këtë mbështetje edhe këtë sjellin e kësaj ekspertize këtu. I kemi ekspert të këthyër Afat Gjat, returning expert në gjuhën e programit i thojmë, janë ata njerëz që kanë bërë një shkollim akademik ose profesional në Gjermani dhe cilë dëshirojnë të kthehen për një afat më të gjatë në Kosovë. I kemi ekspertët diasporës, si që janë Luli dhe Milaimi, cilët me projektet ndryshme vinë për një kohë caktuar e ofrojnë një mbështetje me ekspertizën e tyre cilën e kanë edhe kthehen prap atje, po shpresojmë që do të kthehen prap këtu, me diçka ndoshta dhe ma të avancuar edhe ma të re. Nuk po hitë tema e trajnimit se ju jeni ma eksperta në këtë fush. Edhe i kemi organizatat e diasporës, si që ka qenë projekti konkret në mes autonomis edhe i ICK-s. Dhe me thonë, ne si organizatë, si program, i kemi një konkurs për gjdo vit për organizatat diasporës, ku ato konkurojnë me projekte dhe bashkë me një partner lokal në Kosovë e implementojnë projektin. Falenderimi, uraniku na falenderet gjithve, po unë kam një falenderim veçant për ICK-n, edhe se nuk u theksu që projekti është vullnetar, dhe me thonë jo fitim prurës, është ba për benefit më shumë të studentve, të populatës Kosovës. Edhe as autonomia, as ICK-ja nuk kanë ndo një përfitim financiar për këti projekti, dhe me thonë është projekt vullnetar edhe për këtë arsye një falenderim shumë të veçantë edhe për ICK-n që e ka mbështet edhe i ka ofru gjitha kushtet e nevojshme që trajnimi më mbajt me gjitha të mirat, si me thonë edhe me pas një sukses që fare ka. Ajo që më ka gëzu mas shumë të i dhe me thonë është që me sa kam pa edhe në Facebook, në kanalin e juvë, po edhe në rjetët tjera, po edhe në biseda, edhe me pjesmarsit, edhe me trajnert, edhe me profesus të ICK-s, projekti ka qenë shumë i sukseshëm, edhe ka zhjuar një interesim të madhë, pjesmarsit kanë qenë shumë aktiv, edhe diçka që i ka theksu shpendi gjatë bisedës që i kemi pasë një ditë ma herët, është kombinimi i teorisë edhe praktikës që Kosovë kogja nga mungon. Dhe me thonë, nga kanë ekspert nga Gjermania, nga kanë pru edhe këtë të mirë, që gjithë shka që mësohet teori duhet edhe të praktikohet. Edhe kjo është, besoj, highlight i projektit që e kisha theksu. Falinderit gjithve edhe kash premje. Ta së pogëm shumë ko, përshak se edhe pjesëmarës që registru në konferencë presim për me njekë forumet e konferencës. Na i kemi nja 5 minuta, deri sa të bojmë një përmbyllet programit në përmjet ndarës certifikatave. Certifikatat e para gjermanisht të lëshorën për ICK-s, të mila imet. Kështu që unë përjëftoj të ashti edhe
prezantuesi zyrtar të konferencës që më marr fjalën mikrofonin, me i ftu gjithë kandidatë që janë certifikuar që e kanë kryer me sukses programin, një foto të përbashkët edhe vazhdoni sipas planit me panelet dhe konferencën. Okej. Ju e keni mikrofon. Po, kemi mikrofon. Faleminderit. Çfarë është më na më bëni foto këtë përbashkët juve këta? Vazhdo pra. Ok, s'pari përshëndetje. Tani po filloj me ceremoninë e certifikimit pra të studentëve. Së pari në radhë parë është pra vetë moderusja Mihane Sajtulli. Shëllaj. Po shkojmë në bozë rëndit. Faleminderit. Pastaj në duke nëjë pas kanë leo me qëllim, se ta është jam unë. A dhe ma dhejmi. Ok. A të banjë pole. Urime. Urime, da. Vazhda. Altin Hoxhaj. Milain dhe Lule e kanë ngallën qëto, dhe resa ti presin këtë studenta. A, Milain? Ftojnë profe dhe... Më pra e kësa për... Dhe ti shpëndonë ashtë ma miru ko profa, se... Pastriti nuk është të? Besa. Besa nuk është të? Besa. Jo. Jo nuk është të? E druniti e s'kynë të është? Endriti, endriti në stafë. Besfort Hashani. Asë Fisniku. Fisniku është me Covid. E tërë e qëllirimi e poshë. Gentioni, Gentian Kicaj. Gentioni ka sakrifiku. Djetë za përvetica, së është asa e këtu. Kaltrina. Kaltrina të mërë. Kaltrina. Kaltrina. Gauri. Gauri në kësht, apo? Leo Fyri në kësht. Viridoni. Viridon Kastrofi. Urimi Viridon. Kaltrina. Lumi. Lumë Reza. Urime Lumë. Majlinda, Majlinda Avdiu. Urime Majlinda. Exact. Natyra, Natyra Oshin. Urime Natyra, exact. E do të në përmisu të ocej të ashtu. Jetë nuk jetë. Ona nuk e ka maskë. Gjelal, nështë asika më në mëllë dhe së të kadrika që më kushtu pas grube. Unë në dhëllë, unë në t'i kush. Okay, come on.
Faleminderit. Okej. Çka është e njëja? Okej. Përshëndetje, sërësht, më lejoni fillimisht me u falenderu për kohën edhe pjesëmarrjen tuaj në këtë konferencë kaq të rëndësishme për ne. Unë jam Johana Sajtulli, jam studente në klasën Smart Home dhe IoT dhe është nderë që sot së bashku kena me shpalos krejt punën cilën e kemi realizu në si klasë që nga tetori viti 2020 deri tani në prill të viti 2021. Kjo konferencë synon të luajë rol në nxitjen e inovacionit, gjithashtu edhe në zhvillimin e ekosistemit të teknologjisë smart, duke e pasqyru situatën ekzistuese, po të njëjtën kohë edhe duke i parashtru rekomandime si dhe kërkesa. Në këtë konferencë do të paraqitën projektet e digitalizimit nga programi Smart Home Lab dhe sukseset që janë arrit gjatë këti programe. Para së gjithasht do të theksohet rëndësia e aplikimit të teknologjisë smart. Konferenca ka referate tematike, panele dhe forumet të diskutimeve që e përshin teknologjinë smart, Internet of Things, Smart City, Smart Village, energjinë e të tjera. Atëherë, pa humbur kohë, do të ftoja profesor Lulzim Veliur për një fjallë rasti. Përshëndetje gjithëve. Faleminderit. Unë përshë që uraniku shkrejt, deshte me ato edhe unë me falenderu në emër të autonomisë, pra qendra për kërkime shkencore, autonomia e cila vepron në Gjermani që pe disa vitesh është organizata e cila ka aplikuar për këtë projekt dhe qëllim kryesor i këti projekti ka qenë transferimi i dijes, pra qëllim kryesor i gjithasaj që e tha dhe më herët përfaqësuesi i Gizit që me ekspertizat e fituara në diaspor të sjellim dhe të implementojmë me nxënësit dhe studentët e vendeve të origjinës. Ne kemi qenë pjesë e këti programi edhe më herët pra si ekspert të diasporës dhe kemi punuar në 2-3 institucione shkollore apo shkolla profesionale në Prishtinë. Mirë po, sot mund të them se jemi shumë më të fuqishëm. Me grupin e studentëve që dolin nga kjo konferencë, nga ky projekt, pra mund të them që jo vetëm që do të ketë vazhdimësi ajo që gjithmonë nga kërkohet nga projektit e Gizit, por do të zgjerohet, do të ketë shtrirje edhe më të gjerë. Në këtë rast pra un dëshiroj që përveç përfaqësuesve të ICK-s dhe institucionit të ICK-s, po them me plot fjalën, të falenderoj edhe organizatën e Gizit Gjerman, në këtë rast me emër Gjelal Dërgutin, cili ka qenë koordinator i gjithë këtij projekti, dhe nga sot unë do të kisha thënë jo ICK, nuk do të kisha quajtur qendra inovative e Kosovës, por do të kisha thënë qendra smart qendra e Kosovës. Pra nga sot mund të themi lirisht se ICK-ja nuk është vetëm një qendër inovative, po është komplet një qendër smart. Nuk çka do të them më shumë e than koleg para fols, vetëm do të kisha falendëruar edhe një herë të gjithë në emër të autonomisë, qendrës për zhvillime shkencore dhe në emër të digital company Smart Home Europe. Faleminderit. Faleminderit, zotri Velio. Fjallën do t'ja kalojë natyra Osmanaj, që t'na flasë pak mbi rëndësinë ndjekjes së klasës Smart Home and IoT dhe aktivitetet e përfunduara së bashku me synimet e së ardhmes. Përshëndetje të gjithëve, shpresoj që jeni mirë dhe po ja kaloni mirë. Unë jam natyra Osmanaj dhe jam studente në klasën Smart Home and IoT. Dhe do të flisja në pika të shkurta rreth përvojës time si studente gjatë këtij trajnimi. Është një ndjenjë veçantë të jesh pjesë e një trajnimi të tillë, i cili neve na avanson në fushën teknologjike dhe inxhinierike. Që nga tetori vitit të kaluar deri më tashmë ne vazhdimisht jena marrë me disa projekte, të cilat pastaj i kemi implementuar në një punë të suksesshme.
Në kuadrë të kësaj klasë, ne kemi arritur që të kryojmë një laborator, vendosin e stacionit të motit, infrastrukturën për IoT e tjerë. Po ashtu në kuadrë të kësaj klasës, ne kemi arritur që të punojmë në një magazin, e cila do të jetë magazina e parë në gjuhën Shqipe për sa i përket kësaj teknologjie. Gjithashtu dhe një startup biznes të cilin ne kemi quajtur Mini Energy. Faleminderit për vëmendje dhe shpresoj që të kaloni mirë në vazhdimësi. Atëherë, faleminderit Natyra. Kosova është në kohët më të ngjashme të saja, në kohën kur punësimi nuk arrin ende në nivelin e duhur dhe pikërisht në nevojën për ndryshimin dhe ndërhyrjen në mënyrë hershme në bazat e teknologjisë dhe avancime drejt saj. Hapat e parë gjithmonë pra janë të vështirë, sidomos në kohën kur bota gjendet e kapluar nga pandemia dhe avancime teknologjike janë të zbeta në vendin tonë. Sot me shumë krenari flasim për hapat e parë të ndërmarrë drejt kësaj fushë, ku për te kemi edhe referues të cilet kanë shumë profesionalizëm, kanë shkruar dhe kanë formuluar referate mirë ndësinë e krijimit të strategjive kombëtare të teknologjisë, smart, IoT, instalime digitale dhe economy of things. Ku folës do të janë profesor Milajm Deliu, specialist i informatikës, ekonomike dhe i teknologjisë e informacionit, inxhinier i mekatronikës dhe student i smart home në IoT, Lum Rejgja, inxhinier i elektros dhe student i Smart Home and IoT, Endrit Mustafa, dhe studente e inxhinieris mekatronike dhe Smart Home and IoT, Majlinda Avdiu. Filluar me profesorin Milajm Deliu me një diskutim për teknologjin smart si strategji kombëtare. Dhe Majlinda Avdiu. Po fillojmë me referatin tim. Referati im quhet teknologjia smart si një model i ri ekonomik. Ky dokument ofron pra një përmbledhje të qëllimeve, parimeve dhe fushave të veprimit për një strategji kombëtare të teknologjisë smart. Sot jemi thellësisht të përfshirë në procesin e transformimit në botën digjitale, po me ndryshime më të gjera se sa ndryshimi elektrik në shekullin 19 ose se sa kompjuteri në shekullin 20. Bëjmë fjalë për rrjetëzimin digital brenda objekteve të quajtur smart home ose dhe smart buildings. Pas ardhjes së pajisjeve elektrike, të tilla si stufa e gatimit, makina larse dhe të ngjashme, digitalizimi është revolucioni i ardhshëm më i madh në botën së sotshme. Në 10 vitet e fundit e kaluara, interneti ka ndryshuar produktet mediatike si komunikimi, media informative dhe filmi. Aktualisht jemi në një pikë kthese, gjatë 10 viteve të ardhshme, interneti gjithashtu do të pushtojë secilën sferë. Jo vetëm që do të digitalizohet gjithçka që mund të digitalizohet, por edhe do të rrjetëzohet gjithçka që mund të digitalizohet. Rrjetëzimi realizohet në sektor të ndryshëm sipas mënyrës së komunikimit, sipas mënyrës së aplikimit të llojit të internetit. Interneti me brez të gjerë, interneti me brez të ngushtë dhe teknologjia DLT. Konsiderojmë se kjo ndarje është bazike për të kuptuar konceptet dhe për të interpretuar zbatimin e teknologjive smart, sepse për shembull sistemi smart home do të funksiononte në brezin e gjerë të internetit, ndërka që brezi i ngushtë është i aplikueshëm në smart city. E teknologjia DLT i përket botës së transaksioneve, siç janë
blockchain e Tangle, të cilat nuk janë pjesë direkte e temës si me sot. Përvoja këtyre ditve duhet të shërbej si një mësim i përshpejtuar i nevojës ngutshme për të përdorë teknologjinë në dispozicion në digitalizimin e jetës sonë. Tragedia COVID-19 na ka treguar rrugën që duhet të vazhdojmë të ecim përpara në një model të ri ekonomik dhe produktiv, i cili të qon në një proces të ri industrializimit të Shqipërisë dhe të Kosovës, kërcisht të ndryshëm nga ajo që ne e njohim. Nuk mund të lejojmë të kapimi befas nga situata si këto që jemi duke përjetuar, fatkesisht edhe të paaft për të përfituar nga të gjitha këto kapacitetet tona teknologjike dhe industriale. Në vetëm disa javë, kriza shëndetësore ka kontribuar më shumë se kur në nxjerrjen në patë të përdorimit të infrastrukturës dhe të digitalizimit, shumë më tepër se sa ajo që është bërë nga sektori teknologjik dhe industrial në dekadat e fundit. Ajo që po përjetojmë deri më tani është një lloj testi pilot i përshpejtuar i sfidave me të cilat do të duhet të përballemi në muajt dhe vitet e ardhshme. Ne kemi hedhur një hap të domosdoshëm përpara, por në një model të paqëndrueshëm që ka nevojë për transformim rrënjësor përfundimisht digital. Pikrisht për shkak të kësaj shtytje, për shkak të kësaj rrethone të paparashikuar, sot më shumë se kur ne duhet të fillojmë një proces të ri industrializimit në Kosovë dhe në Shqipëri në 5 akse që na pajis me aftësitë e nevojshme për të përballuar çdo sfidë që na vjen. Ato 5 akse janë: 1. Digitalizimi plot. 2. Zhvillimi i aseteve në pjesët rurale dhe në pjesët e shpopulluara të Shqipërisë dhe të Kosovës. 3. Zhvillimi një ekosistemi të ri industrial me 5G dhe me internetin e ngushtë. 4. Infrastruktura e gjelbër dhe një ekonomi e re. 5. Zgjerimi ndërkombëtar në kërkim të tregjeve të reja. Këto janë akset kryesore që unë i konsideroj të domosdoshme për t'i vendosur Shqipërinë dhe Kosovën në zhvillimin teknologjik industrial. Po flasim për një ekosistem të ri digital, një proces të digitalizimit të vendit të mbështetur nga teknologji të reja si 5G-ja dhe interneti i brezit të ngushtë, realiteti i zgjeruar dhe ai virtual, cloud, inteligjenca artificiale ose interneti i gjësendeve, IoT që na lejon të digitalizojmë të gjithë jetën përreth nesh deri në fund. Industria 4.0 ishte faktikisht dje. Zhvillimi i mëtejshëm drejt shoqërisë 5.0 nuk mund të ndalet. Modeli i ri i shoqërisë 5.0 është i bazuar në teknologji i përqendruar të njerëzit dhe përfshin një larmi skenarësh të aplikacioneve smart. Termi shoqëri 5.0 fillimisht i shpikur nga qeveria japoneze, ajo që deri dje quaj utopi japoneze, përfaqëson një shoqëri inteligjente, të rrjedhuar plotësisht dhe të qëndrueshme. Qëllimet kryesore të shoqërisë 5.0 janë përmirësimi i mjedisit jetësor dhe përmirësimi i cilësisë së jetës. Shoqëria 5.0 bazohet në infrastruktura digjitale, platformat dhe shërbimet. Ato bazohen në teknologji smart, siç janë inteligjenca artificiale, robotika, interneti i gjërave dhe blockchain, por gjithashtu edhe në realitetin e virtual dhe të zgjeruar. Këto teknologji kanë arritur një nivel të pjekurisë që mundësojnë për mbysjen më të madhe sociale dhe ekonomike që nga revolucioni industrial. Kompjuterët kuantik e ridefinojnë plotësisht konceptimin ton të IT-së. Inteligjenca artificiale e ndryshon rrënjësisht për dëshmërinë tonë dhe blockchain hap dimensione të reja të transaksioneve kudo ku transaksionet aplikohen, si në financa, administratë, shëndetësi, mjekësi, drejtësi, energji e të tjerë. Kjo për momentin ende duket si një muzikë e së ardhmes, megjithatë nuk do të thotë që të mos shfrytëzohen zgjidhjet ekzistuese. Nuk është nevoja ta presim të ardhmen për të përshpejtuar dhe për të përjetuar zgjidhjet e teknologjisë. Nuk është nevoja të presim të ardhmen që në mjediset tona të banimit e të punës, që ndërtesat tona t'i pajisim me teknikë të rehatshme dhe miqësore, dhe për këtë mbetet ende i paqartë interesimi për instalimet e djeshme ose ndoshta edhe të pardjeshme. Ne e posedojmë qysh në këtë moment një potencial të madh të zgjidhjeve të kontrollit, të rregullatorëve dhe të macëve të ndërtesave. Çështja është që vetëm të zgjedhin zgjidhjet e hapura dhe të orientuara ka e ardhma, jo zgjidhjet që nesër do të na bëhen probleme ekologjike. Bota digjitale është bota që ekziston sot.
Hyrja në këtë botë është rimodelimi i instalimit elektrik, shëndrimi instalimit elektrik në instalim digital, duke ndërtuar infrastrukturën smart për secilin mjedis, për secilin banes, shtëpi, zyrë, shkollë, hotel, spital, për qytete e për industri. Instalimi digital është për eficiencin e energjisë, për mjedisin e shëndetshëm dhe për vlerën e shtuar të pandundshmërive. Sfida jonë më e madhe është se njerëzit sot ende nuk e zgjedhin sistemin smart për mjedisin e vetë të banimit. Ata vendosin ende për një teknik shtëpiake konvencionale dhe të palogjikshme. Ne duhet të shpenzojmë angazhim enorm në drejtim të sqarimit dhe të vetëdijsimit se pse kalimi në teknologjin smart është i dobishëm dhe pse pajisjet duhet të instalohen në një infrastrukturë të rrezuar. Ne të gjithë jemi të përkushtuar që më në fund të arrim standardin të cilin qysh moti e kemi në për automobilat tonë. Nëse zbrisni nga automobili për të hyrë në shtëpi dhe krijoni një krahasim shikuar nga pikpamja teknologjike, njerëzit jetojnë 20 deri në 30 vite mbrapa. Në automobil shtypni mbi një buton dhe mbyllen dyert automatikisht. Fiket ora, fiken dritat, radio ndalet. Përkundrazi, në shtëpi nuk ekziston një rrezim. Nëse hyni në shtëpi ose dilni prej saj, duhet të fiken e ndalen të gjitha individualisht. Pengesa më e madhe është vetësimi i njerëzve që ata tashmë duhet të bëjnë një jetë të formuar në mënyrë digitale dhe që me infrastrukturën e re i presin të njëjtat rezultate si me automobilin apo dhe me elektronikën e arkëtimit. Dhe gjithë kjo madje trashëgohet negativisht qysh nga projektimi dhe ndërtimi. Për shembull, dikush e blen një banesë të shtrenjtë, por të parën që ajo banesë duhet ta ketë, ai është detyruar ta blej ekstra për ta përshtatur infrastrukturën digitale. Sepse kompanitë ndërtimore ende kanë të vështirë për ta sjellur standardin digital në mjediset e banimit, diçka që mund të jetë lehtë dhe e realizueshme dhe pritshme nga të gjithë. Ndërkaq fakti se edhe sot projektohen banesa të cilat pas 2 vjetësh do të jenë të kryera pa infrastrukturë digitale ose me sisteme të standardeve të dyta të ashtu quajtura smart home është për të alarmuar. Kjo kërkon edhe reformimin e sistemit arsimor që të përqendrohet më qartë në temën automatizimit në banesa dhe të merë parasysh se aplikimet smart e kërkojnë një mënyrë tjetër të mendimit se sa instalimet elektrike. Projektimi është më ndryshe, kërkohet aplikimi softverve dhe konfigurimi, rrjedhimi instalimit teknik dhe i pajisjeve nuk kërkon domosdoshmërisht krijimin e profesioneve të reja, por krijon kërkesa dhe risi të cilat domosdoshmërisht krijojnë profesione të reja dhe modele të reja të biznesit. Ne po zhvillojmë një vizion afatgjatë se si duhet të duken ndërtesat në të ardhmen. Ky vizion është zhvillimi i mëtejshëm i infrastrukturës si në anën energjetike, ashtu edhe në logjikën e kontrollit dhe në fushën e softverit. Ne e parashtrojmë vazhdimisht pyetjen se cili lloj banesave duhet të ndërtohet sot në mënyrë që njerëzit të ndjehen mirë. E rëndësishmja, komunikimi duhet të bazohet në standardet ndërkombëtare që ofrojnë ndërfaqe të hapura. Në të ardhmen, pajisjet në rrjet do të jenë në gjendje të publikojnë problemet e reja përmes mediave sociale. Në Facebook, për shembull, një makinë larse e bllokuar raporton problemin e saj. Elektricisti mëson rreth saj dhe mund të bëjë oferta të përshtatshme për zgjidhjen e problemeve. Ashtu si njerëzit sot komunikojnë nëpërmjet mediave sociale, pajisjet gjithashtu do të shkëmbejnë pikpamje në të ardhmen. Një eksperiment do ta kemi pak më vonë. Kjo vlen edhe për fushën e efikasitetit energjetik. Pajisjet mund të publikojnë konsumin e tyre të energjisë për të fituar transparencë dhe për të ditur nëse etiketa specifikuar energjisë është e saktë. Kjo lejon një krahasim në internet me mira pajisje. Njerëzit do të mësohen me këtë lloj komunikimi pasi ata përdorin sot aplikacione të ndryshme të cilat janë pjesë e jetës sonë të përditshme. Tërkaq në këtë pikë sa i përket sigurisë, njerëzimi gjithmonë se është pyetje e veçantë çështja e sigurisë, njerëzimi gjithmonë ka gjetur një mënyrë për të marrë me rreziqet. Të gjithë ne dëshirojmë të përdorim automobilat edhe pse ka 1 milion vdekje trafiku në vit në nivel global. Për të mirën e mobilitetit ne pranojmë këtë rrezik dhe për përfitimet që sjell integrimi të dhënave, ju gjithashtu do të pranoni rrezikun e rrjedhimit. Sigurisht, ne
ne investojmë shumë në teknikat e sigurisë dhe kriptografi për të garantuar sigurinë. Me përcaktimin e strategjisë, ne po i përqendrojmë masat në lidhje me zhvillimet aktuale në fushën e teknologjisë. Qëllimi është të promovojmë Kosovën si një vendodhje për kërkimin, zhvillimin dhe zbatimin e teknologjisë për të forcuar në konkurrencën ndërkombëtare. Për këtë qëllim, është e nevojshme të zhvillohen dhe zgjerohen më tej ekosistemi e teknologjisë në Kosovë dhe Shqipëri, në mënyrë që të forcohet zbatimi i gjerë i teknologjisë në të njëjtën kohë të promovohet dukshmëria e iniciativave dhe strukturave të jashtëzakonshme. Zhvillimi dhe zbatimi i përgjithshëm dhe i përbashkët i orientuar mirë i sistemeve të teknologjisë duhet të bëhet një pjesë integrale dhe kështu një markë tregtare e Made in Kosova. Përveç kësaj, temat e luftimit të pandemive, qëndrueshmërisë në veçantitë të mjedisit dhe mbrojtjes e klimit, si dhe rrjeteve ndërkombëtare dhe evropiane, janë në qendër të iniciativave të reja. Teknologjia është pikë e dobët, ajo është pika më ndjeshme e botës sot, ne nuk kemi naftë, ne kemi mendjet tona. Sot mund t'i ofrojmë botës teknikë dhe teknologji, me çka do t'i ofronim edhe emrin tonë dhe mënyrën e ndikimit tonë. Ne do t'a sillnim Kosovën në ballë të progresit teknologjik. Në vazhdim, do të flas Lum Regja për temën Smart City dhe Internet of Things. Përshëndetje të gjithëve, sot do të flas për Smart City, më saktësisht për Smart City e mësuar nga teknologjia LoRa. LoRa qëndron për long range, apo thënë në shqip për distancat të mëdha. Parimi i punës së LoRa-s është i bazuar në bivalet e radio. Në varësi të kushteve, këtë teknologji mundëson që sinjalet të arrijnë 10 në 15 km nga një antenë apo ndryshe gateway i vetën. LoRa One është protokolli i komunikimit dhe arkitektura sistemit për rjetet e IoT-së. LoRa operon në brezin e lirë të frekuencave, ku në rastin tonë, pra në Europë, është 868 MHz. LoRa është shtrirë në më shumë se 100 shtete dhe mbështetet nga më shumë se 100 kompani, si për shembull Cisco, Alibaba, IBM dhe HP e tjera. Digitalizimi i qyteteve është i shtrenjtë, por i pashmangshëm. Për shumë kohë njerëzit kanë qenë të interesuar të bëjnë qytetet jo vetëm të lidhura me vete, por ekonomikisht tërheqëse dhe ekonomicore. Teknologjia e Smart City LoRa ka shumë përfitime që e lejojnë aty të bëhet një pjesë integrale e një strategjie digitalizimi. Smart City i mundësuar nga LoRa ka shumë benefite të cilat do t'i përmendi. Një prej tyre është konsumi ultra i ulët të energjisë, krahasuar me protokolle tjera të transmetimit të dhënave. LoRa One Smart City kërkon pak energji, duke ruajtur kështu jetëgjatësinë e baterisë së pajisjeve. Varësisht nga kushtet e operimit, jetëgjatësia e baterive të senzorëve të LoRa-s mund të arrijë deri në 10 vite, apo në raste tjera ka pasur që ka arritur edhe 15. Kosto, një ndër benefitet tjera është kosto. Infrastruktura e Smart City nëpërmjet LoRa One është relativisht e lehtë për të shtrirë. LoRa operon në brezin e lirë të frekuencave dhe kjo e bën ekonomikisht të favorshme pasi që nuk ka nevojë të paguhet licenca për transmetim. Gjithashtu vlen të përmendet kosto e ulët e pajisjeve LoRa One që mund të funksionojnë për vite e vite me të njëjtën bateri, siç e tham, dhe kjo specifik gjithashtu ul vizitat e nevojshme që të shkohet deri te pajisja për mirëmbajtjen dhe kjo i ul automatikisht kostat. Një tjetër benefit i kësaj teknologjie është mbulueshmëria, so më gjerë që të jetë mbulimi, aq më e mirë dhe më e lirë është infrastruktura e IoT-së. Me LoRa One, diapazoni është gati 5 km në mjedisët urbane, do më thënë ku ka ndërtesa, dhe 15 km në zonat periferike, si për shembol në firma apo në zona rurale. Nëse teknologjin LoRa e krahasojmë me teknologji tjera ekzistuese, si për shembull Bluetooth dhe Wi-Fi, mbulueshmëria e të cilëve e Bluetooth-it është 10 metra, ndërsa e Wi-Fi është 100 metra, atëherë vërejmë se LoRa ka mbulueshmëri mira herë më të madhe. Kjo bën që LoRa të jetë shumë e favorshme dhe të përdoret për smart city-t. Gjithashtu, benefit tjetër është se është open source, duke qenë open source për shfrytëzimin e LoRa-s, nuk ka nevojë të paguën kosto për licencim. Tjetër është komunikimi i dyanshëm, pajisjet e rrjetit IoT të mundësuara nga LoRa, për shembull senzorët, mund të transmetojnë si dhe të pranojnë të dhëna nga gateway apo antena
me cilën komunikon. Lokalizimi pa GPS, një përparësi tjetër është se kur një pajisje transmeton në të paktën 3 gateway apo në të paktën 3 antena, aplikacionet LoRaWAN mund të llogarisin origjinën e afërt të sinjalit, duke përdorur një algoritëm të ngjajshëm atë të GPS-it, por me më shumë efektshmëri energjie dhe kostoje. Tjetër përparësi është se ka depërtim të mirë të sinjalit në pengesa, për shembull në muret e ndërtesave. Për dallim nga teknologjit tjera të IoT-s, gjatësia valore e valve të LoRa-s ja mundëson kësaj depërtim të mirë të sinjalit në përpengesa. Radiovalët e LoRa-s mund të kalojnë në përpengesa dhe të arrijnë në senzorët e ambienteve të mbyllura, të tilla si ato të vendosura në ashensor, në bodrume apo në garazh dhe në toksore të parkimit. Përdorimet e teknologjisë LoRa janë të ndryshme, saj përket përdorimit të LoRa-s për Smart City, aplikimet e saj shtrihen prej njësorve të ujit apo orëve, të gazit, rrymës, gjithashtu përdoret edhe për ndryshim publik, parking të menqur, për menaxhimin e nivelit të ujrave, menaxhimin e përmbytjeve, detektor të tymit dhe gazit, detektor të zjarrit, menaxhim të trafikut, menaxhim të mbeturinave e deri tek lokalizimi i automjeteve. Tash është me rëndësi të ceket edhe aplikimi i teknologjisë LoRa tek bizneset. Një aplikim është menaxhimi i energjisë. LoRaWAN bashkon të gjitha sistemet që lidhen me energjinë për menaxhimin e zgjuar të ndërtesave, si për shembull ndryshimin, ngrohjen, ftohjen, sigurinë nga zjarri. Protokolli i komunikimit LoRa i lidh ato në mënyrë efektive për të ndihmuar në kontrollimin dhe zvoglimin e konsumit të energjisë, që bën këtë shumë eficiente. Siguria ndërtesës së zgjuar, smart building, zyrat, fabrikat, institucionet administrative dhe të gjitha format e tjera të ndërtesave inteligjente duhet të mbrohen nga zjarri, fatkeqësitë natyrore dhe hyrja e pa autorizuar. Duke përdorur LoRaWAN, dritare, dyert, alarmet e zjarrit, senzorët që zbulojnë lëvizjen dhe butonat e urgjencës mund të organizohen në një sistem alarmi të sigurt. Zbulimi rrjedhëve të ujit dhe humbjeve të ujit. Në ndërtesat inteligjente, LoRaWAN është një pjesë e infrastrukturës inteligjente të furnizimit me ujë. Me implementimin e senzorëve, antenave dhe macëve të ujit, sistemet LoRaWAN mund të ulin ndjeshëm kostet e furnizimit me ujë dhe kostet e mirëmbajtjes, duke i detektuar kështu me kohë edhe rrjedhët e mundshme në përgjypa apo në sistem të ujësjellësit. Inspektimi sigurisë në ndërtesë. Edhe në zonat e larkta, ndërtesat mund të pajisen me senzorët e ndryshëm të vendosur në mure, qati ose themele. Në këtë mënyrë, pronarët e ndërtesave ose inspektorët mund të mbojnë kontrolin e deformimit, temperaturës, nivelit të lartësisë dhe parametrave të tjerë kimik, mekanik dhe fizik të ndërtesës. Gjithashtu, ne kemi bërë edhe kemi vendosur gateway-in e parë në Kosovë. Për gjatë këtij trajnimi, bashkë me kolegët e grupit dhe bashkë me mentorin dhe trajnerin ton Milahimin, ne kemi vendosur gateway-in e parë të LoRa-s në Prishtinë, i cili është i vendosur këtu në objektin e ICK-s në katin e fundit, dhe një herë të gateway-i i parë në Kosovë dhe në rajon. Para se të bëhet montimi i antenës, ne kemi bërë edhe shumë simulime se si do të shtrihet ky rrjet, ku nëpërmjet softuerëve të dedikuar për këtë punë, softuerëve ju kemi dhënë shumë të dhëna, si për shembull lartësia mbidetore, specifikat e antenës, terreni e tjera, është bërë i mundur paraprakisht simulimi i shtrirjes së sinjalit. Që nga instalimi i gateway-it javën e kaluar, janë pranuar rreth 5000 mesazhe apo informata, thënë ndryshe, me gateway dhe senzorët me të cilët komunikon. Ky gateway është nisë që mund të zhvizohet për digitalizimin e qytetit të Prishtinës. Gjithashtu, tani vlen të përmendet se simulime për shtrirjen e rrjetit të LoRa-s janë kryer edhe për qytetin e Tiranës, me specifikat që i ka vetë qyteti, ku gjithashtu kemi bërë edhe harta se si mund të duket kjo hartë apo kjo gateway në për këto qytete. Kisha pasje edhe me i prezentu fotot që kemi bo, duke të regu se vetëm du të me lidh me... Rajonin tonë është i vetëmi gateway, për ndryshe Shqipëria nuk e ka të vendosën asë një, Malizi nuk ka të vendosën, Maqedonia ka, po nuk i ka aktive, edhe dashta më tregu që Kosova është vendi po në rajon që ka një gateway tillë, edhe aty ke harta, edhe emni që kemi emru këtë gateway, po
për fat keq fotot nuk përshfaqen dhe ja kaloj fjalën kolegëve. Faleminderit. Me temën për Smart Home dhe IoT, do të flasë Endret Mustafa. Përshëndetje për gjithë pjesëmarrësit dhe të tjerët që po na shikojnë. Në këtë konferencë, të cilin jemi duke e mbajtur, një fokus i është përkushtuar edhe shpjegimet të temës instalimit digital dhe Smart Home me anë të teknologjisë digital shtrëm. Para se të dalim tek instalimi digital, është e nevojshme që ta bëjmë një dallim në mes të këtij instalimi kundrejt instalimit konvencional i cili tashmë ekziston në shumicën në shtëpitë tona. Instalimi elektrik konvencional paraqet lidhjen e çorçeve elektrike, të cilat kanë një ngarkesë të lidhur që shpenzon energji elektrike. Pjesë e një instalimi të tillë elektrik janë furnizimi me energji nga rrjeti i tensionit të ulët, në rastin tonë furnizimi alternativ 230-400 volt, linjat apo përqyesit elektrik, ngarkesat elektrike apo pajisja elektrike dhe së paku një siguresë apo çeles për mbrojtje dhe hapje të çorkut. Ky instalim konvencional nuk i plotëson standardet për eficiencë të energjisë, siguri dhe komoditet për jetën e njeriut. Prandaj është e nevojshme që ky instalim të digitalizohet. Instalimi elektrik digital është një instalim i cili mundëson infrastrukturën për një sistem smart home, pra shtëpi e menxhër, me sa më shumë standarde dhe protokole për integrimin e pajisjeve, shërbimeve dhe aplikacioneve. Instalimi digital paraqet pjesën bazike të sistemit të shtëpisë së menxhër, mbi të cilën krijohet infrastruktura për integrimin e pajisjeve, shërbimeve, aplikacioneve, duke mbështetur standardet për eficiencë të energjisë elektrike. Me anë të teknologjisë digital shtrëm, në kutin apo panelin shpërndarës vendosen filtrat si Security Master, metrat si Bus Master dhe serveri i shtëpis apo Home Server. Por me tepër, me anë të sigurimit të hapsirës së gateway-it për përdorimin e pajisjeve të standardeve të tjera si KNX ose gateway të tjerë, objekti apo shtëpia është e gatshme qoftë për digital shtrëm, qoftë për teknologji si KNX, si dhe për pajisjet IP dhe Home Connect të çfarëdo prodhuesi. Kështu, instalimi digital krijohet nga infrastruktura digitale. Këtë infrastrukturë digitale, siç e përmendëm më herët, po e përbëj kanë filtrat apo security master, bus master apo metri dhe home server apo serveri i digital shtrumit. Security master apo filtri ka funksion filtrimin e zhurmave nga rrjeti, sigurimin e cilësisë së sinjalit, shkëputjen e instalimeve tjera nga sistemi digital shtrëm. Një security master i tillë nxjerr vend në panel sa dy siguresa automatike 16 amperëshe. Për një sistem trefazor, nevojitet së paku nga një filtr për fazë, andaj minimumi është 3 filtra për një sistem për një instalim elektrik. Kë security master funksionon në tension fazor nominal 230 volt, pra i përshtatshëm me sistemin në vendin tonë. Busmasteri në anën tjetër, apo metri, është orkestruesi i mikrokompjuterëve dhe përkthyesi i pulsanteve. I rregullon të gjithë rrjetëzimin dhe komunikimin e komponenteve të lidhura, me të cilat mundësohen funksionet e ndryshme të menqëra plug and play. Komunikimi ndërmjet busmasteri dhe komponenteve tjerë të instaluar bëhet përmes linjave elektrike. Busmaster gjithashtu mund të përdore si një source smart, duke motor konsumin e objektit në kohë reale. Projektohet nga një busmaster për një qark elektrik, kurse në tabelën shpërndarëse, ky zëvendin sa një siguresë automatike 16 amperëshe. Një loj, së kurse security master, edhe ky operon me tension 230 volt. Busmaster mund të menaxhojë maksimalisht 128 pajisje apo mikrokompjuter. Serveri shërben për qasje nga distanca në objektin apo sistemin ton. Funksionon me protokollet e komunikimit TCP/IP, mundëson integrimin e porteve IP dhe pajisjeve IP të integruara direkt në rjet. Karakterizohet me një konfigurim të lehtë përmes ndërfaqjes së internetit. Një server mund të menaxhoj maksimalisht 62 busmastera. Për me mundësu komunikimin në mes të serverit dhe busmasterit,
mundësohet lidhja me bus RS-485 me kablo DS-485. Distanca në mes në një bus masteri dhe mikrokompjuterve mund të jetë maksimumi parafërsisht 50 metra. Këta mikrokompjuter, apo mikrochipa që i përmendëm më herët, janë pajisje të cilët e kontrollojnë shpenzuesit të ndryshëm si dritat, roletat, klimat, ngrosit si dhe shpenzues të tjerë. Është rëndësishme të ceket se për instalimin e infrastrukturës digitale, me anë të teknologjisë digital shtrëm, shfrytëzohen linjat e rrymës elektrike, PLC apo Power Line Communication. Po ashtu është rëndësishme të ceket se nuk bëhet shtrirje e kabllove të veçanta dhe nuk ka nevojë për dhomë të veçantë teknike. Projektimi i instalimit digital me anë të kësaj teknologjie mund të bëhet si për ndërtesat ekzistuese, po ashtu edhe ato të reja. Projektimi i këtij instalimi është më i vështirë në ndërtimet ekzistuese, pra kur kemi të bëjmë me remodelimin e instalimit elektrik, që të aplikohet instalimi digital në mënyrë optimale, është e rëndësishme që të bëhet vlerësimi i rrjetit elektrik. Plotësohen mjediset të cilat do të digitalizohen, konfirmohet nga investitori për komponentet e ndryqimit, pastaj atyre të grillave apo xhaluzive. Planifikohen komponentet të cilat duhet të ndërrohen në mënyrë që të rritet siguria e dëshiruar. Në anën tjetër, instalimi digital në ndërtimet e reja është shumë më i lehtë, pasi që qysh në projektimin e qarqeve elektrike, vlerësohet rëndësia e ndarjes sa më të mirë të hapësirave në mënyrë që të ketë përshtatshmëri me instalimin digital. Kur flitet për instalimin digital, duhet marrë parasysh edhe konceptet në vijim. Pjesë e instalimit digital mund të jetë edhe përgatitja e hapësirës dhe kutive për bateritë shtëpijake, për shfrytëzimin e energjisë nga sistemi solar dhe për karikimin e automobilit elektrik. Gjithashtu, hapësirat e kutive për tasterët, ndërpresjet e deritashëm, duhet të zerohen sa më shumë në mënyrë që aty të ketë mundësi për të vendosur sa më shumë mikrochipa apo mikrokompjuter në mënyrë që të nevojitim për sistemin sot ose në të ardhmen. Të paraqitet vendi për panele kompjuterike të shtëpisë, më së miri si tablet Samsung apo Apple. Grillat, xhaluzit dhe tendat duhet të jenë të pajisura me motor elektrik dhe këto mos të jenë elektronike. Inteligjenca artificiale në formën e asistenteve digital si Amazon Alexa ose Google Home të jenë pjesë e secilës shtëpi. Instalimi elektrik është bazë për ndërtimin e infrastrukturës digitale dhe për integrimin e sistemit Smart Home. Me Smart Home, apo kjo Smart Home apo shtëpi e mençur, sot është e nevojshme sepse garanton lehtësimin e jetesës, siguri, ekologji dhe kursim të lartë. Në Smart Home me teknologjinë digital shtrëm, sigurohet e armja, sepse kjo është teknologji modulare, edhe e hapur për produktet e prodhuesve të tretë dhe për teknologjinë e ardhshme, qoftë edhe pas 100 vitesh. Për aq kohë sa do të ekzistojë rryma elektrike dhe nevoja për të. Stili i ndryshueshëm i banimit dhe kërkesat në rritjet e jetesës sigurojnë që vlera e një prune nuk do të matet më vetëm nga vendodhja dhe arkitektura e saj e jashtëzakonshme, por mbi të gjitha nga ekzistenca e një infrastrukture digjitale. Kjo infrastrukturë është baza për një jetesë bashkëore, jo vetëm sot, por mbi të gjitha për të ardhmen. Smart Home me digital shtrëm është shtëpia inteligjente e rrjetëzuar që mendon vetë, që gjeneron dhe kursen energji elektrike, që rregullon ngrohjen e ajrosjes dhe kontrollon ndryqimin, që kujdeset për siguri, që u përshtatet sjelljeve të banorëve dhe që mund të zgjerohet në çdo kohë. Me Smart Home sigurohen funksione të cilat mundsojnë në realizimin e pikave të cilat u përmenden më herët. Disa nga funksionet të pakufishme janë në dispozicion për secilin Smart Home. Këto funksione mund të jenë si konfigurimi i skenarëve të ndryshëm në objektin banues, shndrimi i banesës në modulin e kursimit energjetik dhe të sigurisë, simulimi i prezencës, komunikimi i pajisjeve mes vete dhe koordinimi i veprimeve të vetë përbashkëta, kontrolli i banesës nga cila do distancë botës, kontrolli automatik i ngrojes si pas kohës ose si pas termostatit të mjedisit, kontrolli përmes detektorëve të tymit, detektorëve të lëvizjes ose kontakteve të derës, komandimi automatik i ndryqimit kur hym në shtëpi,
kontrolli i pajisjeve nga rruga gjatë lëvizjes ose nga vendi i punës, nga pushimet përmes smartphone-it, tabletit ose kompjuterit, monitorimi i konsumit aktual të energjisë përmes aplikacionit, kontrolli i dritave, ngrohjeve, grilave dhe aparateve elektrike me pulsant nga cilindon vend ose mjedis, për kujdesja ndaj njerëzve me nevoj me aftësit të kufizuar e kështu me ratë. Si përfundim, me anë të teknologjisë digital shtrëm, të gjithë pajisjet në shtëpi apo objekt digitalizohen dhe rrjetëzohen. Kjo rezulton në përparësi të shumta për banorët, si një mënyrë e re e jetesës, ku rehatia dhe komoditeti mund të përjetohen në nivelin më të lartë dhe krijohet një qëndrim i ri krejt ndaj jetës. Para së gjithashtu është një instalim i thjeshtë. Instalimi është praktikisht i padukshëm, si ndërtesat e reja, ashtu edhe në ato ekzistuese dhe mund të kryhet lehtësisht në çdo kohë. Pastaj ekziston rritja e sigurisë. Një shtëpi me instalim digital ofron avantazhe të qarta krahasuar me një shtëpi pa këtë instalim, sepse aplikacionet të veçanta dhe teknologjia e sigurisë mbrojnë banorët dhe familjen. Funksionimi përshtatshëm. Shtëpia mund të kontrollohet dhe operohet me lehtësi, duke përdorur Z, smartphone ose butona konvencional të dritës, dhe efikasitet më i mirë e energjisë, ku konsumi i energjisë i secilës pajisje individuale bëhet transparent dhe automatizmat e zgjeruara sigurojnë optimizimin e përsosjes të konsumit. Ju falenderoj për vëmendjen. Faleminderit Endret. Për Economy of Things do të flas Malin Avdiu. Internet of Things nuk paraqet vetëm konektimin ndërmjet pajisjeve, mirëpo dhe krijimin e një ekonomie të re, e që është Economy of Things. Kur flasim për Economy of Things, duhet të kemi parasysh që gjithashtu jemi duke folur dhe për një ndryshim thelbësor si në botën e teknologjisë ashtu dhe të ekonomisë. Ekonomia pa teknologji dhe avancim të saj mbetet thjesht një tendencë për të prodhuar, por asnjëherë për të ngritur dhe përmirësuar sisteme jetësore ekonomike. Mirë po çka në të vërtetë është Economy of Things? Përgjigjen më të mirë për këtë e gjejmë nga institucioni IBM, ku theksohet. Nëse IoT po digitalizon botën fizike, atëherë ekonomia e gjërave paraqet materializimin e botës fizike. Me termin materializim, nënkuptojmë referimin ndaj asteteve për rreth nesh dhe mundësin për t'i kërkuar, trektuar dhe bler, si çdo mall apo produkt tjetër në internet. Të gjitha produktet, shërbimet dhe funksionet, të gjitha modelet dhe vlerat që krijohen në IoT dhe që shkëmbien me strukturë të decentralizuar, valuta digitale, paraqesin Economy of Things. Ekonomia e gjërave mundësohet dhe arrihet atëherë kur një vlerë, valutë e re del nga IoT, dhe kur asetet fizike fillojnë të shëndrohen në digitale, dhe duke modifikuar dhe shëndruar dhe tregun fizik në atë digital. Economy of Things është hyrje dhe ngritje mbi teknologjinë e decentralizuar apo ndryshe teknologjinë e transaksioneve. Deri tani, operacionet e centralizuar penguan inovacionin dhe transferuan pasurit dhe kontrollin nga individi tek autoriteti qendror. Kjo zgjati ka gjatë sepse këto funksione ishin shumë të leta për të vendosur dhe drejtuar, nëse jo e vetmja mënyrë praktike për të bërë gjithçka në jetën tonë. Kështu që operacionet e centralizuara u bën dhe norm. Dhe kështu jeta, si që dim, drejtohen nga operacionet e centralizuar, si është shembull, automatizimi i ndërmarjeve, lojrat, bankat, shkëmbimet e letrave me vlerë, media, valuta, siguria, shitja me pakicë, logistika dhe shumica e gjithçkaje tjetër në shkallë në civilizimin ton, gjithashtu janë operacionet e centralizuara. Apo ndryshe operacione të krijuara, kontrolluara dhe të operuara nga organizata dhe produktet të vetme të besueshme. Për një kohë, sistemet e centralizuara kanë ekzistuar dhe janë kaq të përhapura gjatë gjithë jetës sonë. Por fatmirësisht, teknologjia bëri një hap drejt kësaj, ku gjithashtu krijoi dhe sistemet e decentralizuara. Sistemet e decentralizuara janë jashtëzakonisht më inovative se sa sistemet e centralizuara. Shembull, konsiderojni ekosistemet në natyrë si shembuj kryesor. Sistemet e decentralizuara lën pasuri dhe kontroll me individet, organizmat, në vend se të kontrollohen nga autoriteti i centralizuar.
Si të qoftë, sistemet e decentralizuara kanë qenë historikisht shumë të kushtueshme dhe komplekse për të funksionuar në shkallë brenda kontekstit të civilizimit njerëzor. Deri tani, domethënë, deri në kohën kur ka hyrë zhvendosja teknologjike apo ndryshe e njohur si një blockchain, që qëndron në majet të internetit, dhe e cila ka mundësuar dhe lëshuar sistemet e decentralizuara që ofrojnë një alternativ për shumicën e çdo sistemi të ekonomisë dhe shoqërisë sonë, si dhe për gjëra të reja që nuk janë imagjinuar kur më parë. Në të ardhmen e afërt, identitetet tona do të jenë tonat. Nuk do të na duhet më të dorëzojmë atë dhe në përjetësi në sistemet e centralizuara si që janë Facebook ose Google. Edhe më mirë, ne mund të paguemi për çdo ngjarje për identitetin ton, dhe ne mund të vendosim se kush dhe kur mund të përdoret identiteti ynë dhe madje ta revokojmë atë me dëshirë. Në të ardhmen e afërt, mosmarrveshja rutinë e 70 milion historive të kredive përfshir edhe tuajat, përmes një sulmi në një sistem kompjuterik të centralizuar dhe statik, nuk do të ketë më. Në vend të kësaj, ky informacion i ndjeshëm do të decentralizohet në miliona kompjuter dhe për më tepër ky informacion do të lëviz në mënyrë dinamike duke prishur thelbësisht hakimet. Në të ardhmen e afërt, automjetet e fluksit të parave të gatshme, si që janë pronat me qirat të pasurive të patunshme, do të jenë letësisht të sheqme dhe të blera dhe si pron e pjashme. E gjitha mundësohet nga teknologjia e ashtu quajtur blockchain, e cila kombinon tre koncepte dhe mishërimin e tyre teknologjik. Për të krijuar një sistem me funksionalitet dhe besueshmëri, një sistem që në veçanti është i decentralizuar. Këto koncepte dhe teknologjitë e shoqëruara janë kriptokodimi, një libër kryesor i transakcioneve të lidhura kriptografikisht dhe një mekanizëm stimulues për punimin kriptografik të përdoret në blockchain. Për ta bërë të besueshëm sistemin, blockchains përdoren një teknologji kriptografike që të dy lidh në mënyrë të pakundërshtueshme çdo transaksion të mëparshëm dhe siguron një konsensus në vend të një pale të tretë të centralizuar të besimit. Ky kombinim siguron që çdo transaksion i njëpasnjëshëm ose i ashtu quajtur i block në zinxhirin e transaksioneve është i sakt, i besueshëm dhe i pakundërshtueshëm. Mekanizmi themelor i besimit përmes kriptografisë është gjithashtu arsyeja pse ekonomia e decentralizuar njihet ndryshe dhe si ekonomia e kriptos, që në vetvete paraqet Economy of Things, që mund të krijohen dhe realizohen në bazë të teknologjisë LTD. Përkatësisht, blockchain dhe Tangle, ose si valuta, shembull Bitcoin dhe IOTA, le të kemi të qartë që ekzistojnë mira valuta të tjera digitale. Rezultati i kësaj shpikje do thotë është krijimi i besimit që mund të shpërndahet. Kjo nuk ka ndodhur kurrë në historinë e civilizimit njerëzor. Besimi qëndron në themel të bashkëveprimit njerëzor. Inovacioni më i fundit i importit të ngjashëm ishte shpikja e parave në vetvete, duke transformuar do thotë ekonominë e shkëmbimit midis fisëve të gjuetarëve mbledhës në botën moderne që ne e njohim sot. Ndikimi afatgjatë i njerësie kaq themelore apo ndryshe besimi i shpërndar digital nuk mund asesi të nëmlerësohet. Zinxhiri i transaksioneve ose bloqeve të lidhura në mënyrë kriptografike është kolektivisht blok zinxhiri ose libri i shpërndarjes. Sistemi i blokimit të aktorëve të pavarur funksionan sepse këta aktor ose të ashtu quajturit minator nxiten të bëjnë përpunim që e mirëmban atë. Mekanizmi stimulues është bërë një nga aspektet më të spikatura të ekonomisë së decentralizuar. Në veçanti, kjo stimulim merr formën ose argumentet digitale. Ky stimulim veçanarisht shpërblen individet për përpunimin e një transakcioni në mënyrë korrekte dhe të shpejtë. Në disa konfigurime, për shembull, transakcionet mund të përshpejtohen duke stimuluar minatorët me më shumë shpërblime. Në mënyrë të ngjashme, konfigurimet e tjera kërkojnë që minatorët të postojnë fonde serioze dhe nga ana tjetër të shpërblehen ekonomikisht për përpunimin e një transaksioni në mënyrë korrekte, ose ndryshe të penalizohen për dështimin e përpunimit të tij me ndershmëri. Faleminderit për vëmendjen.
Falënderit, Majlinda. Pas këtij diskutimi të mirëfillt edhe të nevojshëm, po vazhdojmë me një pauzë 5 minutësh, që më pas i kemi edhe forumet. Pas referateve nga falset, po vazhdoj me një eksperiment kognitiv cilën do t'a prezentojnë studentët së bashku me profesorin e nderuar Milajm Delio. Okej, okay, falinderit shumë. Mirë mirë që erdhë momenti për prezentimin e këtij eksperimenti. Gjatë këtij viti akademik, dhe më thonë gjatë punës që kemi të përbashkët që kemi bërë me studentët e klasës Smart Home dhe IoT kemi realizu një numër eksperimentesh. Një prej eksperimenteve është edhe ky këtu kognitiv, që e konsiderojmë të një vlerë të veçantë, sepse ky eksperiment dhe eksperimentet e ti e ngjashme, neve na kanë quar drejt asoj që të zhvillojmë një platformë në të cilën do të komunikojnë pajisjet me njëra tjetrën. Mundësohet që të komunikojnë edhe me njeriu, kjo është e qartë. Sipas një platforme të ti, kjo platformë do të mundësonte që pajisjet të komunikojnë edhe në me rrjetet tona sociale. Bie fjala të bëjnë një të shkruajnë një mesazh në Twitter ose Facebook, në këtë shembull është marr Twitteri, edhe të njëjtën kohë pajisja tjetër ta bëjë komentin. Platforma e kthill mund të shkojë edhe më lart, që ta mundsoj bie fjala kur lavatriçi ka një defekt, ta lajmëroj defektin në rrjetin social dhe kështu të komunikoj me teknikun përkatës dhe të ata të mirën vesh. Po që të mos humbim kohë më tepër, atëherë unë ju jap hapësirën studentëve për këtë eksperiment. Faleminderit prof, faleminderit Jone. Përshëndetje edhe njëherë gjithëve, përshëndetje pranëshmë dhe atyre që po na ndjekin live tani. Së pari do të fillojmë me një eksperiment mjaft interesant, ku ideja e këtij eksperimenti është që si funksionojnë këto pajisje dhe komunikimi i tyre nëpërmjet rrjetit social Twitter apo Facebook apo nëpërmjet emailëve. Do të thonë komunikimi pajisjeve në mënyrë virtuale që nëpërmjet mesazheve të shohim edhe ne se si funksionojnë ato. Pra, nëpërmjet një aktivitetet e cilët e kemi caktuar ne, si që li quat aktiviteti mëngjesit, do të ndizen dritat, do të përgatis ujin bokalit që të na bëj për çajin e zi, dhe zonosit do të na lëshoj muzikën tonë të preferuar të mëngjesit. Pra, nëpërmjet një tweeti, ku të shkruajmë aktiviteti i mëngjesit, pajisjet do të marrin komandën dhe do të lëshohen në bazë preferencës cilën e kemi ne. Pra siç po shihet, edhe pajisjet filluan pra funksionin e saj. Sa i përket zonusit, ne kemi ndalë muzikën shkaku që të drejtë autoriale e Facebookit cilën mund të na shkaktoj dëmë pra në live stream. Po ashtu, tani ne i presim aktivitetin tjetër, pra pajisjet të bëjnë retweet. Mjaftoj një tweet në Twitter që të aktivizohen pajisjet. Tani ne i presim që këto pajisjet jepin pra mesazhin e tyre se aktiviteti ka përfunduar me sukses. Ose një memes në bazë të cilat i kemi caktuar ne. Si për shembull Hugh Lights po thotë që gati jem na, dhe është një meme se cilë e kemi përdorur na vetë si student. Ndërsa zënosi po thotë nuk mujtë me najtë pa folë. Edhe është një meme si dhe që la përdorur nga studentët për mi bo pak ma atraktive dhe pak ma qesharake. Kështu që edhe tani u lajmërua edhe iKettle, ku tregon që atë punë e ka mund. Nuk e ndaj si ti, pra i tregon zënosit. Që kjo është eksperimenti mjaft interesant, i cili tregon se si funksionojnë pra pajisjet nëpërmjet Twitter apo Facebook, domethënë rrjetëzimi i tyre edhe nëpërmjet rrjeteve sociale të cilat jemi duke i përdorur dita ditës së më shumë. Ju faleminderit. Faleminderit.
Tani kalujmë pjesën e dytë konferencës, ku do t'jene dhe forume diskutuese. Çdo ditë më shumë porritet nevoja për diskutime edhe për instalime digitale, por gjithashtu edhe për krijim të infrastrukturës për integrim të pajisjeve të tjera, duke kriju kështu lidhje logjike nëpërmjet inteligjencës artificiale. Soj për këtë rëndësisë soj edhe mënyrës instalimit, ne kemi tani edhe forumi i cili dedikohet instalimit të teknologi smart në përndërtisa, ku për të shpalusur edhe përvojat e tyre në këtë fush, ne eftoj Murat Hoxhën nga Departamentin i Ingenjerikut në Ministri së Administratës Publike, gjithashtu eftojmë dhe falësin Liridon Kastratit të nga bashkangjitet në këtë forum. Faleminderit për ftesën. Atëherë, se përket ndërtesave qeveritare, instalimet smart janë kanë filluar të bëhen qysh pas luftës në disa objekte, sidomos te objektet kryesore, objekte qeverisë kryesore ku është, pastaj te kulla i shkolla Rilindja. Ndërsa tani më veç jemi duke i bërë edhe në për ndërtesat tjera, si që ato të pjesa e pallatit të drejtësisë, edhe në ndërtesat tjera. Do të thotë instalimet smart janë e mjaft të rëndësishme për shkak se përmes tyre bëhet edhe kursimi i energjisë elektrike, diku në 30-40%. Këto instalime kryesisht bëhen te pjesa e kuadrave shpërndars, ku instalohet automation server, pastaj aktuatorët e ndryshëm, si dhe pajisje tjera të cilat janë përcjellëse. Iniciativa që keni marrë këtu për trajnimin e studentëve është mjaft e mirë, për shkak se kjo do të mund të hapë edhe vende të punës për instalimin e këtyre pajisjeve si dhe për mirëmbajtjen, sepse elementi i rëndësishëm pas instalimit është edhe mirëmbajtja e pajisjeve të mençura. Gjithashtu neve kemi bërë edhe disa instalime sa i përket kontrollit të energjisë, sidomos të energjisë elektrike, pastaj të energjisë siç është për shembull ngrojes qendrore, pra karburanteve të ngrojes qendrore, të ujit, e kështu me radhë, ku të dhënat mund të shihen edhe në formë digjitale. Prandaj iniciativa për punë të tilla është mjaft e rëndësishme. Gjithashtu, në sa i përket këtyre, do thotë instalime të cilat kryhen në objekte qeveritare, janë instalime të cilat duhet të kenë të jenë të certifikuara si pas standardeve International Electrotechnic Community, edhe personat që mirën me instalimet e tila duhet të kenë trajnimet për kacet të kryera. Prandaj, iniciativa që keni marrë është shumë rëndësishme, sepse personat duhet të kenë edhe certifikimin për instalimin e pajisjeve smart në ndërtesa qeveritare. Mund është me vazhdu Liridon me na folë pak ma shumë se çfarë rëndësie ka instalimi konvencional me u shëndru në instalim digital. Instalimet konvencionale janë sot gjindura në shumicën e shtëpijat tona, edhe mendoj që ai instalim duhet më shëndru në instalim digital. Kur thëm më shëndru në instalim digital, nuk e kam fjallin që me ushtu në instalim digital titri ri, po ai instalim konvencional shëndruhet në instalim digital. Kjo instalim digital do të thëtë që shpisë të unë mjë vendos një tru logik i pajisjeve, cilën të ardhme do të ketë edhe vetë dije, dhe të kontrolu e shpia për mesoj, ju vetëm me manolit, me veprime tuna fizike, por edhe me veprime tuna që bohen të ardhmen edhe të parashikume prej vetë sistemit. Qësh mundet një instalim digital, një instalim konvencional më shëndru në instalim digital, është shumë e lehtë. Te kutia automatëve ose panela e siguresave, duhet vendoset filteri, serveri, do me thonë truri legjek i pajisjev dhe metri cili i kontrolan ato. Janë shumë të lehta, qka është e mirë që kur përflosim për instalim digital, jim ka flosim vetëm për instalim digital, jo e për pjesën smart. Tek instalimi digital mund bojnë gjitha teknologjit,
cilat implementojnë pajisje smart. Por teknologjia digitashëm është e vetmja e cila atë instalim konvencional e shëndrën instalim digital. Po them e vetmja sepse gjitha kryu instalim digital, por kjo atë që është ekzistu se shëndrën në instalim digital për mes paneles kryesore ose paneles truri shtëpis dhe pjesa smart shumë e lehtë bëhet për mes mikroqipav cilat vendosën tek modulet e qelësav ose ndërprerësav që i kemi në përshëpitë tona. Çfarë aspekti ndryshon jeta e përdorusve prej këtyne instalimeve? Jeta e përdorusve ndryshon, le të themi kështu. Qysh shkon jeta nëse na secili prej neve e kishim pasur një person në dispozicion 24 orë gjatë gjithë kohës, edhe i kishte kryer gjitha veprimet, edhe gjitha veprimet, gjitha nevojat, dëshirat çfarë na i dojmë, që më na e lecu jetën si për personat që kanë fëmijë të vogël, ata që kanë personat moshuar, që kanë me shëndet dëp, edhe atë jetonën cilën e kim që duhet ndoshta me mundu në të njëherë për me kry një veprim të caktuar, atë jetë me lecu sa ma shumë edhe me shëndru në jetë për allore, të themi. A në shumë me në ndohë diçka prej përvojës të ndë? Unë personalisht ko marrë pjesë në implementim ku instalimin konvencional e kemi shëndru në instalim konvencional, por instalim digital, në falni, por i kam vërtetu që këtu që i thashën shumë të leta. Nisen që vlenë mja përmend është që unë edhe Ademi gjatë kuës kërë e këna kryu një implementim digital e kemi kryu një inovacion, edhe pse është pak e qëditëshme për me përmend, po është e vërtet, ku pulsantët e digital shumit i kemi rrëzu e që deri me tani kanë dudhër vetëm me dritat ku janë rrëzuar. Asë njëherë nuk janë rrëzuar pulsantët DS. Edhe qka është e mira kësoj se qka o përfitimi i këti inovacionit është atëherë që kena me pos eficiencë pajisje dhe eficiencë në energji. Falendit. Para shkraj një pytje, zotit Murat Hoxha, se do doja të dija se a ka përvojnë në këtë fush? Po, kemi përvoj, përshka këse kemi përcjell disa projekte. Prej fillimit dhe në fund, bile ato janë edhe implementuar dhe ekzekutuar, dhe sot janë në funksion. Dhe gjithashtu është shumë rëndësishme se këto pajisje, sidomos tek ne, luajnë rol të rëndësishëm, përshka këse pjesa, sidomos energjia që është përmes ventilimit, klimatizimit, është në aspekt të eficiencës e energjisë, luajnë rol të madhë, gjithashtu edhe në ndriqimi. Por këto dy loje, këto dy aspekte janë shumë të rëndësishme përshka këse ndërlidhja me këto sisteme ka ndikuar që të kurset edhe energjia elektrike. Pandaj, sot të thotë shumë njësa ndërtesave, veç që janë duke u instaluar me instalimet e tila, pra me instalimet smart. Faleminderit shumë. Më shumë pytje pra s'ka, kështu që faleminderit shumë për juve dhe për infot cilat na i bartët tek publiku dhe tek ne. Kështu që ne këshim vazhdu tash me një diskutim më të thellë, pra në fushën energjisë, ku tani do të ftoja Kaltrina Komoni, Arton Aliu dhe Edon Hajdinin. Përmes online-it, atëherë tema që do të diskutojmë sot bashkë me kolegë të mi Artonin dhe Edonin, është kryesisht energjia. Tema të cilat do të fokusohë më shumë është energjia i përtrishme, eficienca energjis, inovacioni energjis dhe smart grid. Atëherë po ja filloj me disa pika qkurta rrëth energjis. Energjia elektrike është pa dyshim shumë rëndësishme dhe pjesmasë në jetën tonë të përdiqme. Energjia elektrike është rrëthnesh në format të ndryshme. Eksistojnë shumë lojet të ndryshme të energjis përveç asaj konvencionale, e cila kryot për mes djegjes të lëndve fosile. Transformimi e energjis në bot po përshpejtohet. Kjo është përshkak të një kombinimi të procesi teknologjik për parësive të zhvillimi të teknologjis dhe për rëzikun që po i kanoset mjedisit.
Fokus të veçantë i kam thënë temës së energjisë së përtrishme, e cila dihet që nuk ka shumë hov të matë të zhvillimit në vendin tonë, edhe pse Kosova njihet si një vend i cili është shumë përpara për sa i përket energjisë së përtrishme, për shkak se është i favorizuar duke ditur që ka rreth 265 ditë me diell gjatë tërë vitit. Energjitë e përtrishme janë ato që gjenerohen nga burimet që nuk kanë fund ose ato që mund të riciklohen, zakonisht nga burimet natyrore, si energjia diellore, energjia e erës dhe ujit. Ne përdorim energji çdo ditë të jetës sonë. Ndriçimi në ndërtesa kërkon energji elektrike, një si pajisjet tona elektronike që kemi në duar çdo ditë. Shfaqja e energjisë së përtrishme ka bërë revolucione tregje të botërore dhe ndryshimi drejtuar nga këto burime vazhdon me shpejtësi marramendse. Sot burimet e ripërtrishme zënë një të tretën e gjenerimit global të energjisë me një rritje të konsiderueshme në energjinë e ripërtrishme të ndryshueshme si era dhe energjia diellore. Energjia diellore është energjia e gjeneruar nga dielli në formën e energjisë elektrike ose termike. Energjia diellore kapet në mënyra të ndryshme, por ajo më profitabile është përmes paneleve fotovoltaike diellore. Përveç përdorimit të fotovoltaikëve për të gjeneruar energji elektrike, energjia diellore zakonisht përdoret në aplikime termike për të ngrohur ujin apo hapësirat e mbrendshme. Për të ndihmuar më tej mjedisin dhe për të siguruar të ardhmen e sigurt që duhet të ardhmen e sigurt të planetit tonë, e cila fatkeqësisht po ndodhet çdo ditë më shumë, duhet të kalojmë tek burimet e ripërtrishme për gjenerimin e energjisë. Investojmë më shumë në energjinë e ripërtrishme. Atëherë ka disa arsye që duhet të investojmë në energjitë e ripërtrishme. Arsyeja kryesore dhe po është ajo për shkak që lëndët fosile djegëse janë të fundme dhe ato duke rritur konsumi dhe rritja e energjisë, prodhimit e energjisë elektrike gjithsesi që do të rritet. Atëherë këto rezerva do të janë të fundme dhe nuk mund të përballojnë kapacitetin e gjithë konsumatorëve. Gjithashtu është edhe emetimet e karbonit dhe ndryshimi i klimës. Ndryshimet klimatike po i shohim besoj dita ditës edhe ne këtu në Kosovë, ku aktiviteti njerëzor dhe përdorimi masiv i lëngëve djegëse kanë çuar deri në shkatrimin e shumë gjallësave, gjithashtu edhe mosmbetje të ujit të përdorushëm dhe gjithashtu edhe për qasje në ushqim dhe në energji. Gjithashtu edhe shëndeti publik, ndotja ajrit në kryeqytetin e Prishtinës rivalizon atë në qytetet të mëdha si Pekini dhe Mumbai, sidomos në dimër ku vistat urbane përballen me episoda të rënda të ndotjes së ambientit, duke shkaktuar kështu mjegulla të ndryshme dhe smog. Një temë tjetër që kisha pas qef mi ndo me ju, është edhe inovacioni e energjisë. Ju keni dëgjuar për shtëpitë të mençura me teknopajisjet e fundit dhe pajisjet eficiente të energjisë të lidhura nga Internet of Things. IoT ishte vetëm një ide në të kaluar një shumë të largët. Tani është një fakt i jetës dhe ne vetëm po bëhemi më të zgjuar. Për shembull, me IoT ju mund të zhbllokoni derën kur nuk jeni në shtëpi, u isni aborrit nga një vend tjetër dhe gjithashtu mund të kontrolloni fëmijët tuaj edhe pa qenë në shtëpi. Por mos të harrojmë se edhe kjo lidhje me IoT kërkon energji, pra çdo gjë ka nevojë për energji. Atëherë, desha të pyes cila është ndërlidhja mes energjisë së ripërtrishme dhe smart home. Po marr një shembull shumë praktik, ju nëse dëshironi të përdorni makinën tuaj larse gjatë ditës kur dihet që tarifa ditore është më e lartë e energjisë, atëherë ju mund të kontrolloni përmes pajisjeve smart mund të kontrolloni nëse koha është me diell dhe panelet fotovoltaike janë aktive për të fituar energji elektrike. Dhe për mos ta marrëm nga rrjeti. Gjithashtu nëse sistemi juaj i baterisë paneleve fotovoltaike ka karkim të mjaftueshëm për të mbështetur ciklin pa pasur nevojë të merrni energji elektrike nga rrjeti, atëherë është shumë e lehtë duke përdorur smartphone-in dhe duke pasur pajisjet smart, ju vetëm mund të aktivizoni dhe mund të kurseni energji elektrike. Zgjidhjet e përparuara mund t'ju ndihmojnë të monitoroni performancën e sistemit tuaj të energjisë diellore në shtëpi dhe pajisjeve tuaja të lidhura nga shfletuesi internetit. Prandaj kombinimi i energjisë së ripërtrishme, kryesisht energjisë diellore dhe teknologjisë smart do të jetë një investim dhe shërbim fitimprës për ju dhe planetin ku po jetojmë. Faleminderit për vëmendjen. Faleminderit shumë Kaltrina. Tani do dëshiroja të parashtroja një pyetje drejtuar Artan Aliut, ku do doja të dija se cila është baza në të cilën mund të rritet eficienca energjisë. Sfori duhet të bëj definicionin e eficiencës së energjisë, e cila përshkruan që të përdorësh sa më pak energji për të bëjë atë punë
që gjatë këtij procesi të bëhet zhvillimi i humbjeve të energjisë elektrike dhe duke bërë kursimin e paras. Për të rritur në mënyrë efektive aspektin kohet energjisë, kjo përmend që ju të bëni të vetëdijshëm se si përdoret energjia, ku dhe sa dhe si konsumohet ajo. Dhe si mund të përdoret në mënyrë më efektive dhe efikase ajo që detektosh. Me që kërkesa për energji elektrike në Kosovë, t'i kalem punizimin, kursimi energjisë elektrike për mes masëve të eficiencës, paraqet një nga qasit kryesore në sigurimin e punizimit të besueshëm të energjisë, ku më shumë se 50% energjisë elektrike në Kosovë, përdojnë nga sektori banimit, ku nga kjo përshindje dhe rrëth 80% e saj, konsumohet për ngrojnë e ujtë dhe hapsirës. Për rritjen e eficiencës e energjisë në një objekt banimi duhet të merren disa hapa, siç janë hapi i parë është vlerësimi i energjisë nga një ekspert i huaj. Paraqet hapin e parë që shqyrton shtëpinë tuaj si një detar duke treguar se sasinë e energjisë së konsumuar dhe sasinë e humbjes së energjisë, si tregues të nivelit të eficiencës së energjisë. Hapi i dytë është izolimi termik, me qëllim të zvoglimit të humbjeve të nxehtësisë përmes mureve dhe çative gjatëdimit, si dhe parandalimin e ngrohjes së pashëshirueshme gjatë verës. Hapi tjetër është zëvendësimi i dritareve dhe dyerve të jashtme. Për të zvogluar humbjet e energjisë është nevojshme që të zgjidhen dritaret dhe kornizat me specifikime që i plotësojnë kërkesat e eficiencës së energjisë, të cilat mundsojnë funksionin kryesor të dritare për ndryshim, por në të njëjtën kohë sigurojnë edhe izolim të mjaftueshëm termik. Zgjedhja e pajisjeve shtëpiake me eficiencë së energjisë dhe zëvendësimi i pajisjeve të vjetra me pajisje të reja, të cilat janë më eficiente dhe bëjnë shpenzojnë më pak energji për të krijuar prapë një të punë. Mund të bëhet edhe përmes ndryshimit të llampave tuaja në LED, e cila garanton rreth 80% të eficiencës së energjisë nga llampat të cilat janë me volframa apo me materiale të tjera. Një tjetër është një hap tjetër mund të jetë edhe për integrimin e sistemeve smart, e cila na mëson menaxhimin e energjisë elektrike nga hapësira të ndryshme. Do të thonë nuk duhet më qenë afër shtëpisë apo në shtëpi për të bërë menaxhimin e energjisë. Pra, në varësi të mënyrës se si përdoren teknologjitë në objektin e mençur, është e mundur të sigurohet eficiencia e energjisë. Me anë këtyre smart home apo shtëpive të mençura, mund të sigurohet eficiencia nga 10 deri në 40%, duke ditur se konsumi global i energjisë është rreth 50% në objekte banimi, atër përdirimi i teknologjive të shtëpive të mençura në aspektin e eficiencës së energjisë do të luajë një rol të madh në zvoglimin e konsumit të energjisë elektrike. Tjetër është edhe drita dhe grilat. Drita dhe grilat mund të programohen për të kaluar nga një mod në modin tjetër. Për shembull, pasi dielli perëndon, drita mund të ndizën dhe fiken automatikisht kur person hyn apo del nga dhoma. Faleminderit shumë. Atëherë, unë tash doja të parashtroja një pyetje tek Edon Hajdini, ku dua të di se si ndikon sistemi Smart Grid në Kosovë. Sfori, përshëndetje. Ne sot po flasim edhe për një temë mjaft aktual në vendet e zhvilluara, pra për rrjetet e mençura apo për Smart Grid. Ndikimi i Smart Grid në Kosovë do të ishte shumë i madhë duke parë parasysh që gjenerimi në Kosovë i energjisë elektrike bëhet aktualisht rreth 96% e energjisë elektrike është nga termocentralet, pra nga termocentrali Kosova A dhe Kosova B. Duke pas parasysh këtë gjë, ne edhim se fleksibiliteti i rrjetit elektrik në Kosovë nuk është mjaft i madhë, pasi që çdo prishje apo çdo avari eventuale në gjenerim do të ndikonte në orë të tëra me ndërprerje të energjisë elektrike. Prandaj, zhvillimi i sistemeve smart grid apo rrjeteve të mençura ndihmon në akomodimin e gjenerimit të shpërndar, pra gjenerimit me kapacitet më të vogël por të lidhur në sistemin e shpërndarjes, gjë që gjithashtu do të kishte ndikim edhe në mjedis, pra me akomodimin apo me implementimin e gjenerimit të shpërndar do të vijen pa porçet e erës, porçet solare, pra të cilat përveç që janë që nuk kanë emetime të gazeve serr, janë edhe shumë të mira për arsye që janë mjaft fleksibile, duke pas parasysh që lëshimi i tyre në punë do të ishte me një kohë shumë më të shpejtë, edhe në rastet e emergjencave do të ishte shumë më e lehtë me u
me u menaxhu një sistem i tillë energjetik. Përveç kësaj, monitorimi në kohë reale dhe vetë monitorimi do të ishte një gjë shumë e mirë. Kjo aktualisht edhe është duke u zhvilluar në Kosovë, duke parë që sistemi transmisionit dhe sistemi shpërndarjes në Kosovë kanë monitorim në kohë reale përmes sistemeve SCADA. Pra kjo është një pjesë e integruar e smart gridave, gjë që është shumë me ndikim pozitiv në Kosovë. Pardon, unë kam edhe një pyetje shtesë për ju, cila është ndërlidhja mes sistemit Smart Home dhe Smart Grid? Po, bazuar në zhvillimin e rrjeteve të mençura, njëra ndër bazat kryesore të rrjeteve të mençura është edhe zhvillimi i përgjigjes ndaj kërkesës, do me thonë rrafshimi i lakorës e shpenzimit me energji elektrike. Duke qenë se Smart Grid zhvillohet në atë pjesë që të bëhet rrafshimi i lakorës e energjisë, të shpenzimit të energjisë elektrike, atëherë ndërlidhja do të ishte kur rrjeti apo sistemi i shpërndarjes do të kërkonte nga konsumatori që me kujdes do të asjell një informatë konsumatori që të ketë kujdes në shpenzimin që e sjell për arsye të ngarkesave të pikut, pra të ngarkesave maksimale të cilat një sistem nuk do të mund t'i përballonte. Andaj këtu vjen pjesa e Smart Home ku mbas tyre informata me një sistem Smart Grid ndërlidhja me sistemin Smart Home, mbas tyre informata, atëherë sistemi Smart Home automatikisht do të intervenonte në skenare të ndryshme ku do të ndalonte lëshimin në punë të disa pajisjeve që kanë shpenzim më të madh të energjisë elektrike, duke i lënë ato në një kohë të caktuar, e cila gjithashtu do të ndikonte edhe në çmimin e energjisë elektrike. Duke qenë se në vendet e zhvilluara ku rrjetet e mençura janë më të zhvilluara, çmimi i energjisë elektrike është shumë më i shtrenjtë kur ka ngarkesa më të mëdha të energjisë elektrike, kurse është shumë më i ulët pra kur ngarkesa e energjisë elektrike është më e vogël. Pra konsumatori do të përfitonte me sistemin Smart Home pa pasur nevojë ta çojë kokën për me menaxhu energjinë, pasi që skenaret e integruan automatikisht në Smart Home do të ndikonin që këto veprime të bëhen automatikisht. Faleminderit shumë. Faleminderit. Faleminderit falësve. Nëse nuk kemi pyetje prej publikut, shkojmë me një pauzë 5 minutësh edhe takohemi sërish këto me një forum tjetër edhe me një temë mjaft atraktive. Sa të Kosovës dhe Shqipërisë, është shumë rëndësishme të flasim edhe për ndryshimin e kurrikulave në shkolla, duke kërkuar nga institucionet dhe të ndryshojnë dhe qasjen në teknologji dhe një njohuri teknike. Për këtë kemi konsideruar të rëndësishme dhe krijimin e një forumi për kurrikula dhe zëvendësimin e njohurive qytetare në ato digjitale. Për këtë, i ftojmë zotrin Lulzim Veliu dhe Bujar Gjocaj të na bashkohen në këtë forum. Fjala për ju. Unë vije pej shkollës së mesme profesionale Gjin Gazulli. Shkolla jonë ka disa profile të elektroteknikës kryesisht. Kemi bashkëpunu me disa nga kompanit dhe projektet të ICK-s që kanë qenë ligjërues në shkollën tonë. Çdo herë jemi nisë dhe jemi bazu që një shtet i fortë më varet krejt për arsimin profesional. Kur një arsim profesional është në nivel, shteti është i fort. Kur arsimi profesional nuk është në nivel të duhur, shteti nuk është i fort. Unë ashtu e mendoj edhe ashtu besoj që është. Për 20 vite mas luftë në Kosovë nuk është punu sa duhet në arsimin profesional. Dhe thotë që doherë ka qenë imen kembur, kanë mendoj që si rezultat i kësaj ka qenë edhe ndikimet politike. Të unisë për arsimit profesional në Prishtinë, vitet të fundit ka fillu e një vetëdisim, edhe ka fillu të punohet pak ma shumë, se sa viteve tjera. Po për nëryshe, ne jemi dëshmitarë në gjarëve, ku gjimnazit jenë matë forta se sa shkollat profesionale, që menoj që duhet me qenë e kondër ta.
për me mrinë një rezultat duhur, unë mënoj që në vynë një bashkëpunim shumë i madhë në mes e Ministrisë Arsimit, Drejtorisë Arsimit Komunale, shkollës edhe bizneseve. Këto janë katër shtyllat cilat mundën arsimin profesional me engrit edhe me pas rezultate të larta. Kemi disa bashkëpunime me disa kompani, do të ku mundësohet implementimi i praktikës profesionale në kompani të ndryshme, po realisht nuk është punu sa duhet. Kemi pas disa iniciativa të njësuna edhe me Lulin edhe me disa kompani tjera, po rezultatet nuk janë të knashme në atë sferën që na mendojmë që duhet me qenë. Ta është duja kaleja fjallin Zotit Veliu, që të na flasë. Në rëpjes në arsimit profesional, do shta po kyqemi edhe pa dashje. Po them pa dashje, jo pse ne nuk dëshirojmë të ndihmojmë pjesën arsimit profesional, por është bërë pak deri më tani në këtë pjesë. Unë me Bujarin njihemi shumë më herët, në qysh në kohën kur Bujari ka qenë vetëm profesor në shkollën profesionale Gjind Gazulin, në të cilën ne kemi bërë një trajnim gjatë vitit 2018, trajnim që ka qenë shumë i suksesshëm, dhe qysh atëherë ne, së bashku edhe me Milaimin, ju kemi drejtuar Ministrisë së Arsimit të Republikës Kosovës për ndërhyrje në kurrikula, për ndryshimin e kurrikula, për avancimin e tyre, të cilat për fatin shumë të keq mund të them lirisht që janë shumë të vjetruara dhe nuk përkojnë me kohën dhe me teknologjinë në të cilën ne po sot po e jetojmë. Domthonë është pjesa e kurrikulave ka ngelur shumë mbrapa. Unë desha vetëm një fakt ta përmendi, kam pasur rast fakultetin teknik me bisedu me dekanin, qysh në fillimet edhe me disa profesorë atu, edhe unë kam mësuar nga ata se një pjesë e kurrikulave janë të miratura qysh në vitin 1981. Një gjë më së harroni, vitin 1981 është viti kur për herë të parë është zbatu interneti, është zbulu, domthonë interneti. E sot më nuk po flasim për një internet, domthonë, po flasim për një teknologji shumë të avancuar. Unë në këtë rast deshta me dhonë një përvojë shumë të mirë edhe shumë të suksesshme që ne e kemi pasur në Republikën e Shqipërisë. Aktivitetet tona kanë filluar në Gjind Gazul, kanë vazhduar në Tiranë, dhe të njëjtin e kemi bërë edhe në Tiranë. Fillimisht kemi qenë në Universitetin Polis. Universiteti Polis është një universitet privat. Pasaj kohë kemi takuar një kompani, na ka kërkuar vetë Sfis Kontakti, një jo kompani se Engatrova, është një organizatë qeveritare zvicrone e cila ka ndihmuar shumë arsimin profesional në Shqipëri dhe bashkarisht me Sfis Kontaktin kemi ndërtuar një laborator në shkollën profesionale Gjergji Canco në Tiranë. Me vullnetin e mirë, me angazhimin, sidomos të drejtoreshës Duta Cekun këtë rast, por edhe me mbështetjen e zëvendës ministres financave se arsimi profesional për ndryshim nga Kosova në Shqipëri drejtohet nga një zëvendës ministri financave, kemi arrit që ne të bëjmë disa ndryshime në kurrikulën shqiptare dhe smart home me teknologjinë e digital shtromit është pjesë e rregullt e kurrikulës shqiptare, pra në rang vendi, nuk po flasim për një shkollë profesionale, por është në rang kombëtar. Nuk e di pse një gjë e tillë është e pamundur, ndër për këtë pjesë ndoshta mund na flet Bujari më shumë se ka qenë profesor tani është drejtori një shkolle profesionale, i ka kontaktet e përditshme me pjesën e ministrisë, por edhe me agjencionin për arsim profesional, na do të kishim pas shumë dëshirë që pjesë e këtij paneli sot të ishte dikush nga agjencioni për arsim profesional ose edhe nga ministria për arsim profesional. Mirë, po shpresoj që ata do të ndjekun këto që kanë, do ta diskutojmë gjithë bashku këtu, edhe do të bëjmë hapat e duhura, se është shumë e nevojshme që krahas njohurive të natyrës, krahas njohurive shoqërore, pse të mos kemi një lëndë veçantë që do të jetë njohuri digjitale. Domthonë, pse të mos mësojnë fëmijët e arsimin profesional që në vendin tonë edhe për njohuri digjitale, që është diçka që nuk bën pa të.
për fillim, kaq të qofse mund të shtoj bujore diçka ose. Unë mendoj që bija apo nxënësat që vinë në shkollën tonë kanë njohuri të mjaftueshme digjitale, domthonë mirë po ju vijnë drejtim apo kanalizimi tyne për me prutetit në rezultat. Realisht, do thot, me ndryshimin e kurikulave dhe me ndryshimin e disa plan programeve, disa drejtimeve, rezultatet jenë, do më honë, 100% të realizushme. Oshtë ju punu e vitëve të fundit edhe menoj që pak e vonu më oshtë, po menoj që arsimi profesional ka fillu me qenë në rrug drejt edhe me dit do thot se çka kërkohet. Bashpunimi me kompani është e vetmja forma që e zhvillon arsimin profesional. Me kompani për vendin, për tregun e punës, do më thonë, përgatitja e fëmijëve për tregun e punës, na jemi dëshmitarë që kemi me mija student të diplomum të papunësum. Do më thonë, nuk piceki drejtimet, po ka me dhjetra mija njerëz të diplomum Kosovë të papunësum. Ndërsa, ka shumë kompani që kanë shumë kërkesa për nxënës të diplomum një profili caktum, po që nuk ka në treg. Do më thonë, ose ka nxënësa të cilët janë të diplomum, po janë të diplomum, po e realizue anën praktikës profesionale mirë edhe nuk është i përgatitur për tek punë, se ka një diplomë. A realisht shkollat profesionale mësimi duhet më zhvillue sipas rregullës edhe në kompani ku kemi kërkesa për shumë kompanive, domthonë qoftë huaja për më përgatit kuadrat për vend punës, jemi në fillim të kësaj. Po duhet punë dhe duhet ndryshime. Unë mendoj që është në gjendje të keqe për momentin, duhet investime, domthonë se ka pas laboratore të mira, ti nuk mundesh me shpjeguar praktikat për shembull profesionale. Nëse s'keni më ashtu diçka, në kisha dashur mi hap një diskutim, pra edhe për tjerët, nëse kanë ndonjë pyetje shtesë, qoftë edhe ata që janë duke na ndjek live nëpërmjet Facebookut, nëse ka dikush pyetje, okay, orna. Zotri. Dëgjova si ju edhe Lëzimin që ankoheni për qeverinë. Çfarë kanë bërë ju? Mbaj mend John Kennedy ka thënë para shumë vitesh, mos kërkoni çfarë Amerika bën për ju, por çfarë keni bërë ju për Amerikën? Çfarë keni bërë ju për Kosovën? Sa po që tregu ka kërkon njerëz, hapim shkolla private apo pse duhet presim nga shteti? Unë na kemi edhe shkolla private, profesionale, që janë në nivel më të mirë se shkollat shtetënore. Po unë mendoj që këtu jam, domethënë, për me përfaqësuar shkolla shtetënore edhe për me kërku diçka që duhet me dhënë rrugë. Ne me ato mundësitë tona, do thotë, kem punu, me realizue praktikat profesionale, po një rast kur shkoj për shembull në një gjimnaz Prishtinës, ku fëmija politikanëve jo në atë gjimnaz, ka donacione më shumë se sa në një shkollë profesionale, ose ka kompjutera më shumë në një gjimnaz se sa në një shkollë profesionale. Do thotë, pse ka pas ndikime politika, domthonë ka pas fëmijë, filon politikoni. Ajo domthonë, unë jam aty pak i dëshpërum, apo se si shkollë profesionale duhet me qenë të pak të me pajisje më të avancume. Më lidhë pyetja e Glentit, nuk është që në mungojnë shkollat profesionale, mirë po në vendin tonë mundësit për arsim në shkollat private, profesionale, nuk janë të gjithve. Ne po flasim për mundësit e të gjithë të zonësave, të gjithë atyre që dojnë të vazhdojnë të arsimohen, të kenë kushtet edhe mundësit e mira. Nga shteti ne nuk po kërkojmë që të nabëj ku me di qëfar kushtësh, po të merën edhe me avancimin e kurrikulave. Pse të punohet me ato që janë të i kaluara. Ja, për këtë për shembull mund t'jap një
pse që jemi aq mbrapa, unë mund të jap një shembull shumë konkret. Ministria Gjermane për Zhvillim ka ndarë një fond të veçantë, jo vetëm për Kosovën, po për Kosovën, Shqipërinë dhe për gjitha vendet e Ballkanit për arsimin dual. Edhe ata i kanë pa mungesat që janë në arsimin tonë profesional, se në arsimin tonë profesional bëhet vetëm teori. Diçka që nuk e avancon. Pra në qofë se kemi një shkollë profesionale që bazohet vetëm në ato që e marrin nga mësuesit e tyre, ata janë plotësisht të dështum, në qofë se atë pjesë që e kanë marrë nga mësuesit nuk kanë pas mundësi ta implementojnë edhe në laboratore ose edhe në kompanitë e profileve të ndryshme. Pra, nuk di se sa është interesimi i arsimit profesional, mirë po është një fond shumë i mirë që i ndihmon drejt, besoj që edhe ju, bujarë, ose shkolla juaj ka apliku ose do të aplikoj për fondet tila, se janë fondet që ndihmojnë drejt për drejt arsimin profesional. Teknologjia po hec, laboratorit e viteve të 2000-ta, mo tash, do thotë, janë veç mi pa, thotë që teknologjia dhe zhvillimi i teknologjisë ka hecë, ajo që tek shkollat profesionale kërkohet me njek hapin e teknologjisë. Në shkollat tjera, do më mësohet për historinë, mësohet historinë, ajo nuk ndryshon historia. E teknologjia ndryshon. Teknologjia, do më ndryshon gjdo vit në emit, do më praneshim këtu që gjdo vit ka ndryshimet më oja në teknologji. E nuk duhet që me met me një par kurikula, apo me një par plan programe për viteve 2000, me një laborator për e vitit 2005-2006, ajo është, do të thotë që duhet me ndryshu edhe më zhvillu arsimi profesional. Na kena edhe një pytje prej zonjës fjallë. Se pari të përgëzoj për organizimin dhe të gjithë nësëptimin që është bërë, ashtu dhe unë jam, kam një eksperiencë të ngjashme me hartimin e kurikulave në arsimin profesional në Tiranë, por edhe në disa shkolla në përrethe në Shqipëri. Ajo që vëre unë është që po bëhet një përpjekje e vazhdueshme për të përmirësuar kurrikulat, por edhe bashkëpunimin. Një nga elementet kryesorë që unë shikoj është qasja e biznesit në arsimin profesional. Pra, sistemi që ju përmendët duel është shumë i nevojshëm dhe ky sistem përmirëson gjithë këtë hendek dhe gjithë këtë mos përputhje që ka tregu nga studentët që dalin nga arsimi profesional me biznesin. Mendoj se ardhmja është arsimi profesional. Unë jam një nga ato që kam mbaruar diku arsimin profesional, pavarësisht se kam vazhduar prap studimet edhe për ekonomi, por që ndikon jashtë mase tek biznesi, mendoj unë, dhe biznesi duhet kthej vëmendjen tek arsimi. Nuk mund presim nga shteti, sepse biznesi është një hap para në zhvillim, ashtu si dhe ju keni ardhur sot këtu dhe keni bërë këtë prezantim, duhet shkojnë dhe duhet të hartojnë kurrikulat dhe të përshtasin në bazë të nevojave që tregu ka aktualisht. Dhe duke bërë këtë që shkolla e arsimit profesional të bëjë teorinë dhe biznesi të zhvillojë praktikat direkt në punë, këto student do afsohen shumë më shumë dhe do ketë një treg më të qartë për punësim dhe do ketë një zhvillim më të madh në ekonomi. Kështu që ju përgëzoj. Faleminderit. Atëherë, a ka dikush tjetër ndonjë pyetje? Nëse nuk kemi pyetje shtesë nga publiku, po vazhdojmë me forumin. Gjatë kësaj kohë është punuar edhe në aspektin e lansimit magazinit, krijimit të një rrjeti social e deri në krijimin e një biznesi të rinë fushën e energjisë, e që është emërtumin e energji, që të flasim më gjerë për gjitha këto, i ftojmë falësit të nabashkangjitën në forumin e lansimeve, për rrjeti nëng Adem Ademi dhe për magazin dëmin e energji Natyra Osmanaj. Pas kësaj klasë dhe këti trajnimit, thajmi ashtu që në ICK, ne kësi rezultat të këti trajnimi kemi nxjerrë edhe një website dhe një rjet më shumë, thajmi rjet social për smart home and IoT, ku do të ndihmoj bizneset që të rriten ato
kohë pas kohë. Pra, në përmjet këti website-i, mundësojmë që bizneset të rrisin pra audiencën e tyre dhe të kenë më shumë të interesuara sa i përket këtyre teknologjive. Në këtë website kemi përfshi edhe magazinin pra të mini energjisë, magazinin fakt për smart home dhe IoT, dhe si që përshijet këto, janë krijuar profile dhe members të cilët janë të këti rriti. Si për shambull, dhe faqen tani që jemi duke parë, është members ose useri i Natyra Osmana, i cilë është drejtoresh e Minë Energjisë. Po ashtu, ndoja ka leja fjallin zonjës Osmani që të na prezentoj më gjërësisht pra magazinin cilë është krijuar nga studentja Natyra Osmana dhe Mjane Sajtoli. Faleminderit. Përshëndetje sërish. Lidhur me faktin se vetëdijimi i komunitetit për të mirat funksionale që i sjell Smart Home, mbetet një sfidë, atëherë në mënyrë vullnetare, unë së bashku me Mihanen, i kemi bashkuar forcat të vullnetit, duke punuar në një magazin e cila do të jetë magazina e parë në gjuhën shqipe për sa i përket kësaj teknologjie. Këtë magazin tashetu që ju mund të shkarkoni edhe në rrjetin social në Neng, në linkun smarthomevizajoti.neng.com. Në këtë magazin ju mund të lexoni më shumë rreth lajmeve të fundit dhe të sakta për sa i përket teknologjisë, inxhinierisë, energjisë e tjera. Në këtë magazin ju mund të lexoni më shumë edhe rreth instalimeve digjitale, aplikimit të smart homeit, Internet of Things, gjithashtu edhe intervista me inxhinier të njohur jo vetëm në Kosovë, por edhe në vendet rajonale. Po ashtu do të doja ta shfrytëzoja rastin që të flisja edhe pak rreth startup biznesit ton, të cilin ne kemi quajtur Minë Energji. Minë Energjia është koncept i ri në botën e energjisë, jo në vetëm në Kosovë, por edhe në vendet rajonale. Ne po sjellim një erë të re, erën e Minë Energjisë, erën e pajisjeve të logjikshme, të cilat veprojnë, mendojnë dhe bashkëpunojnë me njëra tjetrën. Këto aktivitete janë të frymëzuar nga puna në klasë që kemi bërë gjatë këtij trajnimit. Faleminderit. Tani do të doja t'ju ftoja në laboratorin smart edhe nga ofër me po punën cilën na e kena realizu si klasë. Nuk hapen dhe, por vetëm që të ndrojnë që shkanë qenë nuk,
kurse si të ndalin dritat, atëherë hopen roletat për dritën marrë nga ditë. Bozë të tajnë pa dujnë e dhe bozë gjithë preferenca për vedusit ose banusit shpis. Të nderuar pjesëmarrës, duke shpresu që ju pasurut me më shumë njohuri dhe që kalut një pasdite të këndshme, ne po e mbyllëm këtë konferencë duke uru që takohemi sërish në konferencën tjetër e cila do të mbahet në Tiranë. Faleminderit. Ditën e mirë dhe shumë faleminderit për kohën tuaj.